Zënjë dhe zotri, mirë presim, Bora Zemani. Mirë mbrëma! Mirë mbrëma të gjithve dhe faleminderit shumë për mikpritjen edhe për ngrohtësinë, sepse unë në fakt mendoj që kjo studio e Prime-it ka një dimension tjetër, prandaj jam gjithmonë shumë e lumtur që e kemi mundësinë për të takuar çdo të shtunë në mbrëmje për të folur gjithçka rreth përputhen ditore. Në fakt edhe java e shkuar ishte e mbushur me ngjarje edhe me kthesa do thoja të historive për cilat do të flasim sot në një mbrëmje shumë të gjatë. Por sigurisht Prime-i nuk fillon pa ftuar fillimisht atë. Mirpres Arjan Konomin. Ku e kemi një fundin? Qfar? Për shëndetje të gjatë jeta, dje me vajza, dhe ata që në ndjekin, Bora, pa mini fund sot, është nuk do të bëj like në foto. Jo? Jo, nuk do të bëj like në foto. Mi ka thënë kushtet a janë, si duhet të vishë. Biles e kam tërguar një përqafim për para sot në mëngjes, një shkelje syri, ca nga ato figurat e bukura që kisha frikë dhe mos i ngatroja, por nuk kisha asnjë reagim nga ty dhe kam frikë se do të bëj blog Bora, do të bëj blog Instagrami vetëm me komente. Jo, është pak si parodi për të qeshur me juve, sepse i keni bërë Instagrami si mjetin e vetëm të komunikimit dhe shikojmë që keni një problem shumë të madhë të komunikoni me njëri tjetrin. Kemi parë takime që dhe bizetoni dhe ta dini që dhe publiku që ju ndjek dhe keni këtë sukses. Ky emision është se brezat e rritur kujtojnë me nostalgji rinin e tyre kur takonin një shok apo një shoqe dhe që linte diçka. Mosha e mesme ju shikon për të studuar, kurse të rinë shikojnë qarë po bëjnë këta se nuk e kanë idenë, se jeni bërë vetëm me shenja piksimi, me emoji, me bloqe, me like, dikush i bën like saj dhe nxjerr në Instagram atë, dhe më duke se jeni dembela dhe nuk keni kurajo për të përball me tjetrin, për të parë në fytyrë, për t'i kuptuar mimikën, për t'i kuptuar nervin e syve, shkëlqimin e syve, mërzitjen. Ndaj, kjo është një vredje që bëjë Bora për të gjithë këta. Sepse, do njerë nuk kuptohemi pikërisht dhe prej këty ndryshimit madhë që bëjnë mardhënjet. Janë bërë sindromi strucit, si struci fut kokën se kujton se shpëton edhe ju, po përpiquni që të kuptoni me shisa dhe jo me shenja piksimi. Më pëlqen shumë të hyrjet e Arjan Konomit në Prime, se ka gjithmonë një mesazh për të dhënë që në hyrjen, ndërkohë që duket sikur kaloi dhe shumë shpejt koha, jemi në puntatën e 4 të Prime-it. Po ishte një javë me shumë ngjarje, me takime, me debate, me situata të vështira, dhe kalon, ikën duke qenë për ditë, ikën më një herë, është Prime i disaj tani dhe na duket sikur kemi këtu kaq kohë. Shpresoj edhe këta të jenë ambientuar me Prime-in dhe të jenë më pak më aktiv tani dhe në bizetime, mos ta lëm vetëm tek ata të përballi, po dhe të marrim pjesë më tepër, mos jemi si spektatorë. Po, mbrëmje të gjatë kemi sonte. Kemi një mbrëmje të gjatë. Nuk do diskutojmë në këtë Prime-in e sotëm. Por do ta kemi të paktën kohën e mjaftueshme për të sqaruar gjithçka deri në fund, sigurisht me Arjan Konomin, por edhe me opinionistët Prime. E para që do të ftojë në fakt vjen për herë të parë si opinioniste Prime këtu në përputhen. Ajo është moderatore, është këngëtare, është modele, por mbi të gjitha është një nga personazhet më të dashur të gjithë shqiptarëve. Ajo kohët e fundit në fakt i ka refuzuar të gjitha ftesat që janë bërë në programe të ndryshme, por ftesës nga përputhen Prime ajo nuk mund të rezistonte dot dhe do të na e tregojë vetë këtu në studio arsyen se pse. Mirpresim me një duart roketje të madhe Elita Rudi. Mirë se vjen në përputhen Prime Elita. Më në fond një kosovare në përputhen. Jam shumë e lumtur që jam këtu sonte. Edhe ne jemi patjetër shumë të lumtur. Unë të ftoj të ulesh sepse dua të flasim pak. Hajt. Unë di në fakt që ti je një nga shikueset më të rregullta të përputhen. Mund të them edhe fanse e përputhen, ë? Është vërtet. A di si është kjo punë? Nuk besoj që ka ndonjë shqiptar për momentin që nuk është sa do pak fanë si përputhen, edhe ata që thonë nuk jemi, janë sepse e shikojnë për shtëpia të tyre. Kështu që unë e pranoj, jam fanëse edhe me të vërtit knoqëm kërë shumë. Në që farë orari e gjenë konë që ta shohësht përputhen? E di si Bora, kam 2 fëmi, edhe i vendosë në gjumë, atëherë shikoj përputhen nga YouTube, relaksohem, e pas përputhen, fledhon. Ah, okej. Do me thëmë mbrëmja jote i dedikohet për putën të temi, pas i ke mbyllur gjithë ditën të ndë, po e shë vetëm apo bashkë me Gjikon edhe komentoni të dy se qëfar bëjnë të gjithë ta konkurentë të tanë? Gjiko është në këtë kantë, po nuk do me thonë që ai bëndi qka tjetër në televizor, unë e shikojnë laptop,
Unë e vrej që ai po shikon nga pak dhe më thotë çka ndodhi, kështu që ko pas kohë edhe intereson. Është i updateuar edhe ai pastaj. I një konkurrent edhe e din, edhe sezonit kaluar edhe këtë sezon. Okej. E shikoj pas. Bora është në funksion të kësaj, më kujtua tani që disa miq më kanë shkruar nga jashtë, përputhen bëhet shkak edhe për të krijuar sherrë në familje, sepse burri çdo çiftet shkojnë në shtëpinë orare ndryshme sipas punës, e i thot burri mos e shiko përputhen në YouTube sa të vi dhe un. Ndërkohë gruaja nuk duron e shikon përpara dhe domethënë shumë presin që të mblidhen në shtëpi. Atëherë mërziten se duhet ta shikojnë bashkë aty të marrin diçka përpara dhe ta shikojnë me shumë vëmendje. Ndodhet ajo. Ndonjëherë, po ndoshta ndodhe edhe që nuk na përshtatet orari. E shikojmë tani, jo e shikojmë më vonë, kështu që me rëndësi po e shikon të gjithë shqiptaria. Ajo ka rëndësi patjetër edhe për ne dhe për gjithë ta djemtë dhe vajza që janë këtu në studio në kërkim të dashurisë së tyre. Por Elita, më thuaj, ke krijuar ndonjë preferencë për këta personazhe? Kam krijuar. Më pëlqen me të vërtetë ata persona të cilët janë këtu për dashurinë, se e kuptoj që munden me qenë edhe pak për famë, po po harrojnë që kur të kthehen në shtëpi është shumë e rëndësishme dashuria se duan me ndonjë një gëzim me dikon, duan me ndonjë një hidhrim me dikon, kështu që le ta shfrytëzojnë edhe famën, po në anën tjetër shfrytëzojnë me gjithë dashurinë. Patjetër. Po kam bora. Dhe ku do kishte më bukur se kaq të fakti përfitoje të dyja këta? Po. Se jo. Patjetër. Ndërkohë Elita se tani të kemi këtu do t'i bëjmë edhe disa pyetje të tjera. Si shte je nën e dy fëmijëve dhe koha shumë e limituar tani për ty. Më keni nxjerrë te lashe sa erdha te topi, erdhën edhe gazetarët e emisioneve tjera. Po ti s'ma apo ja, mu telefonin. Ja, se ne nuk vjen. Po shkove në përputhje. Po, duan me kuptuan edhe për marrë në përputhje u dasht me ardh bashkë me vajzën se ende jam nën gjithëdhënëse, kështu që sa ka ndryshuar jeta jote tani me dy fëmijë. Shumë. Shumë definitivisht dy shumë. Në një periudhë kohë shumë të shkurtër. Për 3 vite 2 fëmijë. Kështu që ka ndryshu shumë, po jam të shiju gjithë këto momente se për mendimin tam kom përfundu me fëmi, nëse po më dëgjën bashkë shorti em, kom përfundu me fëmi, edhe tash me të vërtet du mi u përkushtu edhe fëmive, po në njëtën ko edhe bebën time cila është televizionin. Kështu që pra këtë në thume, kur do këthesh të televizion? Po, do këthem. Shumë shpejt, po po, mbranda një muaj ose dy. Ja, për të gjitha ata që më zi po presin ta shohin sërish Elitën në ekran. Do ta kemi shumë shpejt Elita Rudi në ekran. Më vjen mirë për këtë. Nuk e dita që do më pyesni edhe mua kështu për jetën time private, mendova që do vi për opinione, po Bora nuk e ki harru zanatin e prezantuesës me marr pyetje, kështu. Po sigurisht, tash më tepër sa pyetje bëjmë me këta të tjerët, ne përfitojmë nga rasti, pastaj kur kemi personazhe dhe gjithë publiku na ka marr mallin në fakt, jo vetëm ne këtu, po gjithë publiku na ka marr mallin për ty dhe për rikthimin tënd. Faleminderit. Faleminderit ty Elita që je këtu. Ndërkohë kemi sigurisht edhe një opinioniste tjetër prime që do të jetë sot këtu. Ju e njihni tashmë atë, ajo ka qenë shpesh këtu në studio, është një person që flet pa filtra, nuk i kursen as pa kritikat, por në fakt ka dhe një të mirë se nuk i kursen as komplimentat atje ku duhet, kështu që tregohet edhe shumë e mirë her pas here duhet të thënë. Mirpresim Elona Duron. Mirëmbrëma Elona. Mirë se ju gjeni dhe këtë të shtonë. Më mungua. Vjen edhe ulesh tamam si në shtëpinë tënde, po tani. U bë gati një muaj apo jo? Po tani 4 mirëmbrëma Arjan. Mirëmbrëma. Më shumë se sa një telenovel turke, një telefilm turk, siç cilsohet her pas here përputhen këtë javë, më zhdukur një film aksion. Si po shihja një film në digital film aksion. Edhe kam përshtypjen që për një pjesë mirë të ngjarjeve që kanë ndodhur, do të jemi sonte për të diskutuar më me imtësi. Patjetër, do të diskutojmë çdo gjë me detaje për gjithë mbrëmjen e sotme, por përpara se të nis tamam prime-in e sotëm, ju ftoj të gjithëve që të merrni natural ose friz, që janë dy pjesë që ne i kemi çdo ditë në përputhen ditore dhe sigurisht nuk mungojnë as në përputhen prime. Natural është një produkt 100% bio me fruta natyrale, ndërsa friz pia më trendy e kohës, e cila vjen me 12 shije dhe ngjyra të ndryshme dhe është sjellë në Shqipëri nga kompania Lindial Group SHPK. Ndërkohë, jemi gati të nisim prime-in dhe do ta nisim në fakt me një ngjarje shumë të rëndësishme e cila ka të bëjë me dy protagonistë të programit, pikërisht të Brunon dhe Hysenin. Në fakt tensionet mes këtyre dy djemve kanë qenë të dukshme që në hyrjen e Hysenit në program kanë patur diskutime të shpeshta me njëri tjetrin, djemt kanë patur edhe përballje këtu në prime me njëri tjetrin dhe është aluduar se arsyeja e këtyre tensioneve mund të ishte Alvisa. Duke qenë se Hyseni ishte ish i dashur i Alvisës, po nga krau tjetër edhe Alvisa ka krijuar edhe po krijon të themi një njohje intensive me Brunon edhe ka treguar pëlqim të madh për Brunon. Djemt kanë patur her pas here kunja mes njëri tjetrit, kanë patur batuta hedhur njëri tjetrit.
kam qenë shumë i stresuar nga ca ndodhi që ka ndodhur dje domethënë. Ndodhen shumë skena që mua s'më pëlqyen dhe erdha sot isha shumë i mërzitur, shumë djemve nuk i kam thënë as mirëmëngjes, nuk i kam thënë as mirëmëngjes. I frustruar komplet. E vetëmi person që më pa që isha i tillë, ka qenë Mikela. Pse u ta thash mirëmëngjesit tani se ka fut kod. Dje ndar kemi fol pak bash dhe ti s'ke kthyer më përgjigjen dhe në moment që s'më kthyen përgjigjen ndar s'mund të shkruaj në mëngjes e para. Dhe e dyta ka marrë dhe të kam parë të mërzitur të kam thënë mirëmëngjes. Kam parë të mërzitur të kam thënë mirëmëngjes. Gjithë të tjerë duan të flasin, vetëm pak se pak minuta publicitet. Wow, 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 wow. Ore, unë fizja me Mikelën bëra gjatë dhe gjestë më do ma e bere për kamera atjo, re folë, se për kamera flaze unë për ti. Ore, foli a i moj. A i moj u qua, ta futa... Jo, jo, ta futa mikro... E, ta futa mikrofonin e koka më ta moj, kene, ta futa mikrofonin e koka më ta moj, kene. Fori e dhe rinë, unë mendoj, e ti mendoj. Me mesazhe, mos i sinë dhe ja ka lanë sinë edhe asaj. Sinë ka lanë asaj. Sinë ka lanë asaj. Apo alo don ti për çefin tan. Sinë ka lanë. Sinë ka lanë gjithë. Mos pjesni kot, ti di gjithë. Ti e para fondi që të kuar, mamos, do të skenë ti këtë se këtë. Sa kam marrë për kamerë? Okej. Sa kam marrë për kamerë? Si thash, kjo ishte një përmbledhje e situatave të ndodhura gjatë publicitetit të programit të ditës së hënë, por e theksoi edhe një herë që nuk është transmetuar gjithçka nga ajo ngjarje që ndodhi në atë program për arsye etike, sepse e gjithë situata ka agravuar shumë më tepër se sa kaj sa pati ju në këtë përmbledhje. Megjithatë, sot dua të flas edhe me ty Hysen lidhur me gjithë këtë situatë, sepse ishte ti ai që po themi kaloi çdo lloj limiti më pas në këtë situatë. Po, bëra, si fillim unë duat jo kërkoj ndjes produksionit, gjithë dhe publikut për këto pamje që sa po pam, dhe duat them që unë nuk jam ai njeri që pat aty, por thjesht ka momentet saktuara kur njeriu t'i shkelet e drejta e ti, kur i shkelet morali, sedra dhe gjithë shka tjetër që ka të bëj me një ndjenjë shumë të fort, çdo njeri na ne mendoj se del pak nga vetja. Çfarë ndodhi me ty? Pse dole nga vetja? Ne ishim prezent në studio dhe nuk e kuptuam se çfarë ndodhi mes ju të dyve. Ishte një batutë e hedhur në një moment. Po. Bruno si fillim ka thënë duat përqafoj pak Mikelën, ka thënë se ishte e vetmja gocë që sot nga thënë mirëmëngjes. Ka thënë si je, domethënë. Edhe Bruno, Mikela dhe Denzeli ka thënë janë të vetmi persona që sot m'folën. Pasi e përqafoj dhe unë për një batut, për të qeshur, i thash po Denzelim se përqafove, i thash unë vetë Mikelën përqafove. Dhe më tha mua e përqafove mbrapa kamerat, mbrapa mbas kamerave Denzelin. Tha, i thash unë po Mikelën pse para kamerave. Edhe Bruno më shkëtyrë dhe tha, shikoj Hysen, tha, se qa bën ti për kamera, tha, e dim shumë mirë ne këtu dhe di unë shumë mirë, tha. Kështu që ti të lutem, tha, mos më detyro të flasë më shumë. Do me thënë, e gjithë ajo që ka do në thoshte Bruno është që ti do me thëmë bëre makinën dhurat kundrejt njikut se e bëre për kamera dhe e bëre për të rënë sy, nuk e bëre se deshe me zemër. Dhe unë prandaj në atë moment vetëm u e rësuan sy, nuk mendova si gjëtë tjetër, asë nuk mund të logikoja më me logik apo me gjak fëtoci, sa dhe tani kure mendoj që a ima ka thënë atë gjë, prapë mërzitem shumë se një gjest humanitar që unë mundova të bëja se ndjeva në atë moment edhe e bëra, më vjen shumë keq që njërës si punë e Brunos dalin dhe flasin dhe thonë që ti e bëre, ti e bëre se e bëre për kamera, dhe unë këtu sot kam ardhë për dy arsye. Ja, ta digjoj dhe Bruno në lidhur me kaj sa fole dhe më tani, për këtë situatë, Bruno. Që kërë zotit jemi para kamerave dhe filmojt gjë. Unë atë gjë nuk e kam thënë,
mund të transmetoni dhe pjesën që po kanë qenë kamera dezur në publicitet që s'ka shansë si kem të nga të gjë. Unë Nikun e njofë që në fillim të programit, ja di problemin edhe shqyqyr zotit, a i është një gjithë shumë human, për pjesën e asaj e vlerësoj. Qështja është këtu? Unë atë fjallë nuk e kam thënë kur, madje në balafaqim që është ndërprer ajo i kam thënë orejo je keq kuptuar, për sëri kam shkuar me të mirë. Shka më vjen mua rënd është që edhe pas një kërkim falje je që më bëre, që unë gjithë e si e vlerësoj se jemi njerëz, për sëri vjen edhe tua që unë kam thënë atë gjë. Unë të kam marrë telefon për tu së qaruar, të pini mi kafe si dy njerëz të rritur, të takoheshin dhe të qaroheshin, tim ke thënë do të marrë unë pak më vonë dhe s'ma ka nuk e marrë mën telefon. Unë kam qënë me familjarë. Po s'ka lidhje, po gjithë ditën si shë me familjarë, mund të merje më vonë. Unë kam kërkuar të takoheshin bashkë, të pini mi kafe, të kam thënë dhe të qaroheshin. Tu jemi në një emision televiziv për dashurin. Mua në moment që më preket, ai prind që më ka bërë kokën, edhe më kërkon që të vi këtu në Tiranë, se shqyqyr zotit i kemi dhe jashtë në largë Tiranës, edhe shqetsohet aq shumë, unë të paktën mendoj për familjen time edhe për çdo gjë, e kupton? Edhe nuk mund pas ati loj incidenti që unë për sëri me të mirë, ne pas prajmit këtu që kemi kapur për erë të parë në balfaqim, kemi dal jashtë dhe unë për sëri të kam kapur për të sjaruar. Edhe jemi sjaruar shumë mirë, je koshient për këtë. Po, jemi koshient. Çdo gjë ishte në regull, u sjaruam shumë gjëra tam në regull, që të ishim edhe më pas, çka s'kuptova unë është që unë ato fjalë nuk i kam thënë kur, ti ke qenë në tension, mua më tanë edhe djem që në fillim të para se të xhiroj episodi. Jo. Edhe unë nuk dua ta diskutoj. Ke shumë gabim dhe më vjen keq që ti po i gënjen ato fjalë, por nuk e di nëse mund ti transmetoni pamjen që unë sapo fillova të flisja me Brunon. Bruno ma ka thënë. Bruno e ka thënë fjalë për fjalë. Më shkëtyr kështu dhe ka thënë se ç'a bën ti për kamera, e dim shumë mirë, po mua më detyro të flas më shumë. Kjo e ka thënë fjalë për fjalë. Mund ta transmetoj. Edhe pse nuk e kemi pamjet më njëherë në këtë moment, unë po e marr mirëqenë që Bruno e ka thënë atë fjalë. Ai ishte e nevojshme të shkonte deri në këtë pikë të situatës. Base nuk ishte e nevojshme Bora, po unë për momentin të thash, nuk e di pse u acarova aq shumë, nuk e prisja kurt, ma thoshte një gjë të tillë, se aq më tepër Bruno, që ne ja kam bërë çarta. Po çka ka për të acaruar më shumë, nëse ka thënë këtë gest, e ke bërë për kamera, s'u të ndritet nuk ka. Edhe sikur, çfarë duhet dalësh ka shumë nga vetja. Unë edhe ka përshtime edhe të tjerë këtu ose dhe ata që na ndjekin nga ekranin. Ndoshta mendojnë që ka ndonjë arsye tjetër. Ndoshta unë pas videon të ritransmetuar se e kam parë në programin, ishte një moment ku thoshte Alvisa dhe unë të kam pyetur mbrëmë si e. Mos ndoshta ka acaruar këtë pjesë. Jo, nuk ka lidhje fare. Unë madje nuk e kisha dëgjuar fare, tani e dëgjova pjesën e Alvisës se kisha pyetje në kokën time atë pyetjen që doja ti bëja dhe thjesht po prisja që t'ja bëja atë pyetjen që po Denzel pse se përqafove. Alvis nuk e kam dëgjuar fare ç'a po i thoshte, domethënë as kam qenë fare, të përfitja dhe më çuna. Nuk do të dalësh nga vetja dhe të humbas së gjak ftocin vetëm se të ka thënë ti bën xheste për kamera. Sa njerëz sa thënë kështu. Elona, unë prandaj kundja jemi në një emision edhe nëse thonë ti bë për kamerë. Ty bravo të shokë se ti mundesh më nxit edhe të tjerët me bogjes të humana. Jo nuk është diçka e keqe. Ka shumë emisione që ekzistojnë vetëm për humanizëm. Nuk është diçka që wow që të ka thonë Bruno që të ka shtyt ty me nxit në dhunë në asnjë mënyrë se ju po harroni që përputhen nuk ka audiencën e caktuar. Do me thonë mundeni me përcjellë dhe me përqu mesajet gabume edhe të fmit, edhe të tjerët të cilët endës se kam pjekurin e dur me di që ti me të vërtet gabove për gjesin që bunë, nësë unë e video në plot, ishte një video e të mërshme, është qërë që nuk u transmitua jo video. Më fale, Lida, vetëm për të shpjeguar edhe për publikun, se ne të pak të në opinionistët praj, Mariani, unë edhe gjithë konkurentët e dim, të amam të gjithë situatën se qëfar ka ndodhur dhe i kemi pare dhe pamjet e plotat të asaj situate. Pas ati debatit të forë që patë në studio, Bruno dhe Hyseni, më pas më munduam të shkëpusnim nga njëri tjetëri, njëri mbaje në studio, tjetëri mbaje jarë studios nga sigurimi Top Channel, dhe më pas u tentuaj që të gjakrat të uleshin nga sigurimi, po prapë që djemt të pajtoheshin, po themi me njëri tjetrin, apo të qetsoheshin me njëri tjetrin. Dhe në këtë moment, kur ishin duke u qetsuar, fillimisht ishte Hyseni ai që pranoi që të kishte përballë Brunon për të folur me të, më pas kur Bruno shkoi, aty ndodhi edhe konfrontimi fizik, pra nga ana e Hysenit. Ishte ky moment, atëherë kur mendonim që gjithçka po mbaron dhe po qetësohen gjërat, erdi edhe ky reagim yti. Pikë s'pari, Bora, unë i kam thënë Olsa, s'ka qenë Olsa prezent kur u konfliktua me herën e parë, i kam thënë Olsa t'lutem, o largo atë, o t'iki unë, se unë nuk duroj do të më, thash, o t'iki të qetësojmë dhe vinesër, Olsa më ka thënë, po duash mund t'i kështi.
s'ke nuk më vë dot mua kushte. Unika, ka qenë me liku që më ka ardhur mbrapa, më është lutur dhe më është betuar për familjen që mos ik dhe hajde rri këtu dhe sqaroj muhabetin, e nuk më ka lënë në asnjë mënyrë. Me lipson kam dash tik qetësojmë se unë e njoh veten time. Po un duke sqaruar po i thosha Brunos më thuaj ç'a bëra un për kamera. Bruno tha mua më ngri zërin mua, tha dhe mbërtiti. Unë atë moment thash, kamera i thash mos u keq kupto tani. Jo, ke thënë më ngri zërin mua. Ore mos ngri zërin tar se të flasim tamam dhe të erdha drejt. Ai tha, nuk e them me kaqëci sa po e thua tani. Unë fare punës është dhënë madje te një sekond të them diçka vetëm. Është dhënë transmetimi kur vajta po çafova Mikelën te ETH-s. Para se të bëj publiciteti, unë madje të jam kthyer duke qeshur. Të kam thënë po ti ç'ke morr që flet me të qeshur përsëri, sepse unë personalisht të kisha diçka me ty, do isha kap, një sekond, do isha kap më përpara. Jo pas dy javësh, pas prajmit ose diçka, ne sqaruam gjërat dhe po ta them prapë. Po sqaruam, mund t'i bëra të qarta që ironit kundrejt po pra, meje nuk jemi, i duroj dot dhe kujdes, se nuk jam njeri, unë s'përdor kundër ironinë asnjë. Ora, ma edhe kur më përdorin, nuk i pranoj dot. Kur nuk ka shans, ta them edhe një herë, e ke keq kuptuar ti, është puna jote, i ke marr fjalët si duash ti, është komplet puna jote. Nga goja ime nuk ka dalë që ti bën gjëra për show. Nuk ka dalë, inshallah, inshallah, inshallah ti nxjerrin pamjet këtu, jo pamjet jashtë, ti nxjerrin pamjet këtu edhe do shohim sa ke thënë apo s'ke thënë. Që ne jemi të gjithë këtu para kamerave. Çdo gjë e bëjmë para kamerave. Un Denzelin që e kape si muhabet, mund ta përçaf. Okej, okay, sepse jemi ja gjithkohësh në përsëritje të kësaj situate. Po Bruno, ti si mendon, pse janë tensionet mes ju të dyve? Mes ju të dyve? Vallaj, unë nuk kam, unë nuk kam kuptuar sepse jo. Bruno i pak me Bruno kanë folur, janë sqaruar shumë mirë jashtë, ai e di shumë mirë që unë me Alvisën nuk është Alvisa aty jam. Ai në këtë formë, ai ma ka thënë në këtë formë, po, ne jemi sqaruar pas primit. Ma ka thënë në këtë formë, e kam besuar për shumë gjëra, edhe kemi vazhduar secili rrugtimin e vet. Nuk e di shka e agravoi, prandaj thash, ndoshta e keq kuptuar dhe përsëri të erdha që na tha sigurimi për ballonin, të erdha tash, ore mos e keq kuptuar, e mban mend që ta kanë thënë apo ta mor. Po, ma ke thënë, jo, ta kanë thënë, e keq kuptuar. Ti pasi të them unë e keq kuptuar, përsëri bëra atë. Po, ndryshoj fjalët e tua, sepse e peqe këtu bëre gabim, the diçka të gabuar, po po i them edhe një herë produksionit, qofse ka mundësi ti nxjerrje ato pjesë edhe shohim se ke thënë apo se ke thënë. Po e ke thënë, ti je i sigurt. Po se kam thënë mua as makina as gjë që ka bëj me Niku në shpalidhje. Ne diskutojmë ke thënë apo nuk e ke thënë. Nuk e di, nuk dua të justifikoj veten time me nuk ka rëndësi dhe po prapë. Bora, unë nuk dua të justifikoj veten se kam bërë një gabim dhe e pranoj, thashë kërkoj falje produksionit dhe publikut. Por ishte diçka që edhe Arianin duket që sqarimet që duan të bëjnë Hyseni dhe Bruno po të zgjasin dhe pak mund të arrim prapë të acarohen, domethënë se nuk merret vesh. Dhe ky është problemi, problemi kryesor midis juve, se dhe kur veni për të sqaruar dhe për të zgjidhur një debat që ishte më përpara, se nuk ndodhi në impulsivitetin e momentit, ndodhi në një impulsivitet në një fazë të dytë kur ishit aty për të sqaruar. Kuptohet që është një situatë e akumuluar që prej hyrjes së Hysenit këtu, afërsia që ka pasur Bruno me Alvisën, mbështetja që i ka dhënë, reagimet, ka krijuar një gjendje psikoemocionale të këtyre të dyve, që mjaftonte edhe një, besoj, një mis të kalonte afër do bëj shkak, domethënë për të akuzuar njëri tjetrin dhe çdo fjalë që do thoshin do bëj shkak për debate. Nuk ka rëndësi fare si e tha e pari, si i tha tjetri, ato janë për në qëfë se do duam të hymë të analizojmë në një situat tjetër. Por as njëherë, ajo që ndodhë nuk justifikohet me ato veprimi që ka ndodhë, nuk justifikohet me si u tha, si u bë, si i reagoj, se i tha shkëshu kisha këtë qëllim apo atë qëllim. Më vjen e di që Hyseni ka pasur pikë të dobët pjesën që e dhuratës së makinës, sepse ka kërkuar, ma ka thënë dhe mua, që nuk ka dashur të transmetohet ajo pamje, për arsye se mund të ke që interpretohet dhe duket sikur ai e shfrytëzon ekranin, do më thëmë për të reguar një gjest bamirësie. Dhe kuptohet, kjo paranoj që ati i është bërë, në një moment të caktuar e ka egzageruar dhe reagon në atë mënyrë. Edhe më vjen shumë keq, Hysen, se mbas veprimit më të bukur që ka ndodhur këtu më përputhen, që është një veprim që se ka bërë askush dhe që është një mesazh për të gjithë shoqërinë dhe popullsinë që ne e vlerësuam atë dhe është për të vlerësuar të nesërme të ndodhesh përpara një veprimi që nuk ka asnjë lloj justifikimi. Po, unë nuk dua të ata justifikoj veprimin tim, e thash edhe në fillim se kam bërë gabim, po sot kam ardhur për dy arsye.
E para mendoj se i detyrojmë produksionin që të vija dhe tjepja një shpjegim për respekt produksionit, dhe dyta erda për të treguar anën time dhe anën time, do më thënë, që tregova deri tani të historisë, dhe do më thënë, pas gjdo gabim mendoj se ka një ndëshkim, një pagesë dhe pagesa që unë po jap vetes time, jo po jap vetes time, për që ka marrë gjatë tyre ditve, është erda thjesht për respekt, do më thënë, të produksionit, se unë e ka marrë vendimin që duhet ta largohem nga ky emision, nuk mendoj se është më etike dhe logjike që unë të rri këtu. Kështu që s'mgelet gjë tjetër veç se t'i uroj gjithve të dalin sa më të lumtur nga këtu. Dhe mendoj edhe pjesën tjetër, paraq sa ishte për mua ishte një eksperiment shumë e bukur deri të hënën pa nisur xhirimet. Pavarësisht se e shkurtër, po ishte shumë e bukur, më shërbeu shumë. Dhe mendoj se dashurinë se fitova, po shoqërinë e fitova. Një shok si Niku, mendoj se do ta kem gjithmonë në krah. Niku, do ta jap fjalën vetëm pas pak, sepse dua të shkoj edhe tek Alvisa lidhur me këtë situatë, por përpara do të shkojmë në një anoncim. Earth Perfumes për herë të parë në Shqipëri sjell linjën më të re të parfumeve vajore nga Londra. Earth Perfumes gëzon ekskluzivitetin e plot të disa lloje fragrancash nga brendet më të njohura botërore. Këto parfume janë në versionin vajor pa përbërje alkooli, duke garantuar një performancë tepër të lartë mbi lëkurën tuaj. Mjaftojnë disa aplikime të vogla mbi lëkurën tuaj dhe aroma nuk largohet përgjatë të gjithë ditës. Një aromë që zgjat tepër madje edhe pas dushit. I gjeni në Instagram me earth.perfumes, duke ju siguruar korrektësi, ata janë aty për çdo paqartësi tuajën dhe çdo porosie juaja mbërrin në kohë rekord. Unik në llojin e tij, me Earth Perfumes shijoni notat magjike të parfumit tënd të preferuar. Kthehemi më njëherë tek Alvisa. Situata nuk ishte as pak e mirë, por ajo që ndodhi me vërtet nuk ka justifikim dhe shpjegim, po si çdo njerëz që kur i preket cedra normalisht del na vetja, nuk duhet ta justifikoj, është e pajustifikueshme. Po duhet të them që unë me syrin tim nuk e shoh fare që arsyeja kam qenë unë. Për faktin sepse Bushi vetë ka thënë që nuk e shikon Brunon për mua dhe nëse do isha unë arsyeja, duhet të ishte bashkimi dhe jo Bruno. Kështu që mendoj që s'kam qenë fare. Edhe doja me thonë që bashkimi është mundet me qenë arsyeja, e ndërsa Alvisa aty nuk pat lidhje fare. Në përballje me Brunon. Përveç asaj edhe Bruno nuk e priti situatën me dal ashtu jashtë kontrollit, se ishte shumë i qetë. Edhe ndodhi atë shpejt sa shumë shpejt vërtet. Na befasoj. Përballje me Brunon unë ja kam thënë që në preferencat e Alvisës që ndoshta bëra gabim që ja thash ti nuk je. Edhe prandaj që duhet ta kuptojmë gjithë që nuk ishte Alvisa arsyeja. Nëse do kish një arsye, mund të ishte bashkimi që të reagoja ndaj tij se i shikoj vërtet. Edhe pse Brunos nuk i pëlqen. Pak më të afërt, po që nuk ishte kjo arsye. Niku, shpejt e shpejt. Më vjen keq që jam këtë situatë, Hysenin e njoh edhe jashtë kamerave më shumë nga gjithë. Edhe është shumë herë më i mirë dhe më i sjellshëm se çka qenë tu. Edhe unë me që ky është në këtë situatë që duhet të largohet, pranoj që edhe unë të largohem bashkë me ta. Jo, Niku, jo, jo. Jo, në asë një mënyrë. Nuk, ndoshta nuk jo, është Niku, mirë lutem, kjo që jam lutem, të thamë. Jo, Niku, lutem, bëj për mua këta, nuk do largohesh, nuk e arsye. Vazhdo, ne në basë emisionit jemi bashkë, mund të shoqërojmë, mund të më kemë krabë për çdo lloj gjëje. Mund të shoqërojmë me makinë shtëpi. Po, mund të kemë krau jot për çdo lloj gjëje, po nuk e pranoj atë lloj emisioni. Jo, lutem, se ndiem un fajtor. Ndiem un fajtor, nuk dua ta bësh këtë gjë. Në një moment tjetër kur ta shikosh të arsyeshme vet, jo, vetëm tani jo. Bëhe për mua. Okej. Okay. Faleminderit shumë. E vlerësoj. Ja, pra që kanë lindur dhe miqësi të vërteta në këtë program, ë. Gjithsesi. Hysen, mua më vjen shumë keq vërtet që eksperjenca jote ishte kaq e shkurtër këtu në Përputhen. Megjithatë, nga krau tjetër, edhe më vjen mirë që ti vetë more këtë vendim duke e parë të gjithë situatën se si agravoj, sepse edhe për ty ndoshta ka qenë shumë e vështirë. Edhe ky një muaj, nuk e di, po sa vështira kanë qenë këto ditë për mua, nuk kanë qenë edhe gjëra më të mëdha në jetë që kanë qenë shumë e peshë për jetën time, domethënë, tu sa siklet kam pas këto ditë, nuk kam pas për gjëra shumë më të mëdha. Kështu që mendoj se është më e mira qoftë për mua, qoftë për produksionin. Në këtë moment patjetër që do të marrësh. Por atë lutem dhe diçka, se Hyseni i kërkoi falje produksionit dhe publikut, pa ke një njerëz këtu për t'i kërkuar falje. Shiko, unë atë që dëgjova me veshët e mi, e kam dëgjuar me veshët e mi edhe nuk e lëviz asnjë lloj arsye tjetër që nuk ma ka thënë me atë qëllime, me atë tendencë. Qofse ai del si burrë e pranon që unë ta kam thënë këtë gjë, isha kish arsyet e mia, isha i mërzitur se dhe ishi mërzitur atë ditë. Qofse e pranon si burrë që unë ta kam thënë këtë gjë, edhe
Po dakord. Ta kam thën, unë ndoshta do t'i kërkoja falje, po derisa ai nuk e pranon që ma ka thën. Po më gënjen këtu në sy të kamerave, sy të gjithëve, unë nuk i kërkoj falje dhe edhe babai im thishte se do t'i kisha kërkuar falje, nëse do më gënjente për diçka të tillë. Nëse do ma thoshte po, ta thash se isha i mërzitur, unë do t'i kërkoja falje atij burri, e kam kërkuar dhën kafe, e kam thirrur në telefon, hajde dua se e kemi prish muhabetin shumë, thash hajde ti kishe menduar që do kërkoje falje. Po, e kisha menduar, po duke tani nga reagimi ti ndryshove, nuk ka lidhje. Nuk po e pranon ato që i ka thënë Arjan. Po nuk ka rëndësi. Jo, për mua ka rëndësi se unë kur dalëm gjesë Arjan, unë kur dalëm gjesë nga shtëpia, Cedrën e marr me vete, edhe etikën time, nuk e lën në shtëpi. Nuk je vetëm ti. Nuk je vetëm ti. Unë Cedrën e marr dhe nuk është një diçka që unë se bëj dot. Nëse doni ta bëj për kamera, për justifikim unë e bëj. Por nuk, i vërtet unë falje nuk e kërkoj dot me shpirt. Se po ta pranoj atë fjalë që ai e ka thënë, e kërkoj falje. Të lutem, se situata unë kam përshtypjen që po prapë po egzagjerohet në diskutime të kota. Këtu ndodhi një situatë e cila si të ishte thënë ajo fjalë nga Bruno, prap nuk është e justifikueshme e gjithë ajo çfarë ka ndodhur. Dhe prap ti je në këtë studio dhe nuk kërkon falje të paktën atij që e patët këtë lloj konflikti me njëri tjetrin. Ne nuk të detyrojmë dot asnjë gjë, absolutisht fare. Gjithë publiku, gjithë produksioni dhe publiku që më ka mbështetur aq shumë, dua ta falenderoj me këtë rast se kanë qenë me mira mesazhe vetëm pozitive, asnjë mesazh negativ, ta kisha gjetë një sa për sy të keq, nuk e gjeta dot. I falemderoj dhe jam shumë i njohës edhe për ju për produksionin, po Brunos nuk i kërkoj dot falje sepse nuk po pranon fjalën që ka thënë. Kjo është zgjidhja jote në fund fare, megjithatë vendimet duheshin marrë në lidhje me këtë situatë. Unë të falenderoj që ishe edhe sot në Prime. Dhe uroj gjithë mirë atë gjithë. Gjithashtu edhe për të faleminderit. Po ndërkohë, kjo situatë sigurisht që ishte shumë e rëndë për këtë program dhe masat duheshin marrë. Nga vendimet e produksionit, sigurisht që edhe largimi i Hysenit ishte i menduar që do të ndodhte gjatë programit të sotëm, pavarësisht se ai vendosi që ta linte vetë programin dhe e pa dhe ai të arsyeshme për t'u tërhequr nga programi. Megjithatë, do të merren edhe vendime të tjera lidhur me këtë situatë, sepse ndërkohë që situata ishte shumë e ndezur mes dy konkurrentëve, Brunos edhe Hysenit, ishte Bajo, ai i cili nuk ishte fare lidhje me të gjithë situatën, por ishte personi që po agravonte akoma më tepër situatën, ndërkohë që gjithë të tjerët përpiqeshin ta qetësonin. Mund ta shpjegoj bëro? Po, mund ta shpjegosh, megjithse dyshoj nëse ka ndonjë lloj shpjegimi e gjithë ajo sjellje. Normalisht që ka një lloj shpjegimi. Hysenin e pash shumë të përfshir me ne, domethënë me ne si çuna. Edhe kjo përfshirja e nxituar pak nga ana e Hysenit, soldi dhe agravime të tjera. Mua më vjen keq dhe jam prekur emocionalisht gjithashtu vetë kur Bruno është prekur dhe është ofenduar nga familja. Dhe kjo gjë që Bruno ishte i prekur, i ofenduar, dhe kjo gjë normalisht u marrdhënia e mirë. Pavarësisht se janë çdo gjë e pajustifikueshme, mos flasim për Bruno edhe Hysenin se çfarë ka ndodhur. Flasim për gjithë situatën tonë, agravimin tonë. Gjatë gjithë javë që ka qenë, ka hedhur kunja edhe ndaj me, edhe ndoshta miqësia që ka me Bruno në bërje të agravoja deri në atë pikë. Po, por Bruno ishte në një konfrontim dhe u tërhoq nga e gjithë situata. Kam qenë i pari, Bora, kam qenë... Po, pra, kam qenë... Unë i kam edhe pamjet e Bajos, po, në fakt do doja që t'i shihnim edhe këtu në lehtë për të kuptuar për çfarë po flasim. Po bëjmë edhe për kafe, një grup. Këto ishin disa nga pamjet, ku u bë shumë e vështirë për të menaxhuar Bajon atë situatë që nuk ishte pjesë pamje, e asaj që kondonte, sesa vetë dy protagonistët. Janë realisht pamjet shëmtuara, Bora, por që në momentin që Bruno si prej familja... Të gjithë kanë miqësi këtu, dua ta cek të gjithë, se cili ka konkurent. Dua të diskutoj vetëm këtë pikë me Arianin, njërës se e kuptua maj sa sqaroj Bajo, pra një konflikt që ishte përpjekja për ta zgjidhur, po prap me dhundëm. Unë realisht dua të japim një mesazh të fortë për këtë Arian, sepse jemi një shoqëri që veprojmë ndoshta shpeshherë në gjak nxehtësi, edhe duhet të dhënë një mesazh shumë i fortë. Kjo nuk është një situatë që ndodh vetëm në Përputhen, po ndodh rëndom në vendin tonë. Dhe situata të tilla, inate, xhelozi, pakënaqësi, pse gjehet kjo zgjidhja më e keqe e mundshme për të zgjidhur me dhunë dhe jo me dialog? Është shumë e vërtet, Bora, është ne e vuajm të gjithë dhe është vuajtur shumë më tepër dhe më vjen keq tek brezi juaj te që jeni të rinj, domethënë vazhdon akoma e keni këtë reagimin e dhunës dhe në këtë situatë ku ne shikojmë shumë
shumë kronika, shumë ngjarje që njerëzit qullohen, e vrien se u gërvish makina, se më pa shtrëmbër. Në një këtë sh, në këtë atmosferë që duke qenë dhe një vend mesdhetar, por nuk e di jemi dhe po njëkohësisht dhe aq Ballkan, as nuk na ndikon as klima, as deti, as gjë, po jemi kaq i gjak nxehtë sa gjithë bota dhe na njeh dhe na e di dhe nuk kërkojmë që të ndryshojmë, po përpiqemi o të justifikojmë o të përsërisim atë gjë siç është dhe rasti i Bajos, që kërkonte tani që se kuptova se çdonte Bajo aty, e ç'lidhje kishte, ti binte dikujta, e kuptoni ju që përveç faktit që jemi në një emision dashurie dhe ku duhet kemi dhe debate dhe grindje, kuptohet, po ku jemi dhe kundër dhunës verbale, dhe ka qenë diku shtu javës i kaloi që u penalizua për dhunë verbale. Dhe kjo që ju bënë ju është shumë erë me keqe dhe me e rëndë se sa ajo që ndodhi javës i kaloi. Nuk zgjidhen këto gjëra kështu në një ekran që shikojnë nga miliona njerëz në një emision dashurie për para vajzave. A nxiteni si gjela për para vajzave, a nuk e kuptoj ç'është kjo mënyrë reagimi e tillë, aq më tepër absurde prej Bajos, se hajde këta e di që s'mbanin veten Bruno me Hysenin. A Bajo ç'është çdo bëje ti, çdo bëje atje. Nëse Bajo ka desht me dëshmu shoqërin ndaj Brunos edhe me një farë mënyre dhe me po i delin krah që shë e kanë qunat, me ndoj që e ka bëtë totalisht kundërtën, se ti u dosht me ka Brunon edhe me parandalu dhunën që ka mujtë me ndodhë mes Brunos edhe Hysenit, po ti përfshirësh në dhumë se u shoh familja Brunos e shoh totalisht pasens. Më lejo të shpjegoj dhe këtë pjesë, ngjarja nuk është si e mirë një ju, ngjarja ka një fillim, ka një mes, gjatë javës me Hysenit që të kanë ditë ty në atë moment me shpërty, ka pasur edhe kune. Ka qenë diçka tjetër që është përtheve ti, jo familja e Brunos. Jo, ka qenë edhe jo, plus mund të ketë qenë edhe shkak nga gjërat se si ka rrjedhur. Se na jemi shikus, na nuk mundemi me po që ka bën ju mbra pas skene. Kështu që duhesh me sqaru edhe për publikun. Çdo gjë e ka një fillim, e ka një fund, e ka edhe një mes. Shqiptarët në përgjithësi e kanë si zakon që të marrin vetëm atë që duan të marrin shqiptarët. Okej, të lutam, po Bruno. Elit, më lejo ta shpjegoj, nga ana ime, domethënë është shumë e thjesht, domethënë. Ai është shumë euforik si tip. Unë jam në vetë kontroll. Unë vazhdova përsëri episodin, do të them, showin dhe më vonë nuk u ndikova nga ajo ndodhi, aq shumë sa, do të them, të lëja emisionin, vazhdova përsëri, kurse Bajo në këtë rast është euforik. Tjetër gjë si vepron ai, tjetër gjë si veproi unë. Atje tek pamjet isha unë përsëri që po qetësoja Bajo në fund të fundit, e kupton? Dhe kjo është absolutisht një situatë e papranueshme, sepse në fund paradoksale që Bajo le ta dimë edhe na çka ka qenë lutja. Bajo është prek. Gjithsesi gjatë javës është prek edhe ai me kunja me ironi. Në këtë situatë e prekur ti, është prekur Bajo, është prekur dhe Hyseni. Kjo prekje e juaja nuk është e justifikueshme për të degraduar në dhunë. Normal, po kush degradoi në dhunë? Ne nuk degradoi në dhunë pra. Ne po zgjidhur situatën, as nuk justifikohen. Si e di ti gjë? Ti je nuk bën goditur as kam as atje gjithë dhënë të tjerë ishin në përsëri kaloi, kështu që është nuk kaloi në dhunë. Fenomen që ju çuna duhet ta kuptoni, që ju veproni me psikologjinë e tufës, si një tufë qenësh që të sulmon kur janë bashkë dhe kur është tek nuk të bën asgjë, dhe ju kur bëheni grupe, funksionon kjo në shoqërinë tonë. Kur bën një grup çunash, janë më agresiv se sa mund të jenë individualisht. Dhe ju funksiononi, bëheni grupe, tufa dhe funksiononi me psikologjinë e tufës. Dhe kjo është gjë më e rëndë sepse është shumë primitive, është pa zhvillimsi. Kush je tufa? Tufa? Kush je tufa? Tufa, grupi. Kush grupi? Grupi skeraz me mua para tjetër. Jo. Ne ishim me sigurimin aty dhe isha unë me atë, nuk ka të bëj tufa. Tufa erdhi të ndante. Tjetër gjë, tufa u ofendua dhe tjetri ndëryri. Nuk ka të bëj as tufa qenë, as tufa matë. Reagimi i tufës është ajo. Reagimi i tufës. Mos të ishte sigurimi aty, kush e di çfarë kishte ndodhur. Aty kishte dy tufa, dy kope, me gjë tufa fjalë, dy kope. Në këtë situatë, por ishin përfshirë për të qetësuar situatën. Ndërsa Bajo nuk ishte i përfshirë për të qetësuar situatën, por për ta ndezur akoma më shumë situatën. Jo, prandaj gjatë gjithë javës kam qenë i pari që kam ndërhyrë që këto gjëra mos të ndodhin. Kam menduar lidhur me të gjithë këtë situatë dhe duan marr vendime për personazhet që kanë qenë të përfshirë në këtë situatë. Dhe produksioni ka gjykuar që pesha e gabimit është e njëjtë si për ty edhe për Hysenin. Bajo, ti ishe në një konflikt që nuk të përfshinte as pak ty, me veprime të egzageruara, me mospërmbajtje, duke agravuar akoma më shumë të gjithë situatën që po ndodhte,
por në këto kushte ne jemi të vendosur që të stopojmë një herë për gjithmonë situatat të tila në këtë program, sepse janë realisht të pa tolerueshme. Fundi asnjëri prej nesh në këtë program nuk është mbledhur për të parë dhe për të komentuar situatat të tila. Qëllimi i këti programi është tjetër gjë komplet. Kështu që, më vjen vërtet keq, ba jo të them se vendimi për ty është përjashtimi nga programi. Mirë pres, faleminderit shumë. Edhe për ty, edhe për Hysenin, vendimi është i njëjtë, sepse dhe pesha e gabimit tuaj është e njëjtë. Nuk kam çfarë të them, faleminderit shumë. Falenderoj ty Bora, të gjithë personave që kanë qenë, që ma kanë dhënë këtë mundësi në fakt. Falenderoj Arianin, një opinionist i shkëlqyer dhe kam relatat papara për atë. Gocat, i falenderoj gjitha, ndoshta that's all, kjo ishte e gjitha, nuk kam qatë shtojnë. Bajo të falenderoj që ke qenë pjesë e këti sezonit për Putin. Falenderoj ty Bora. Ne do të shkëputemi për pak minuta publicitet. Jemi kryer në pjesën e dytë të programit, ku tani fatmirësisht do të ndrojmë tërsisht atmosferë, sepse do të ndalemi tek dy protagonistë të tjerë, tek Edi dhe tek Ada. Dy protagonistë në fakt që sa janë të ngjashëm me njëri tjetrin, aq edhe kundërshtojnë njëri tjetrin. Por në fakt pëlqimi që kanë ata të dy mes njëri tjetrit është vënë re dhe është i dukshëm nga të gjithë. Prandaj shpesh herë është dashur edhe ndërhyrja jonë që ata të ulen të sqarohen me njëri tjetrin. Ditën e të premten e shkuar në fakt ishte Edi i cili i bëri një surprizë Adës duke i kërkuar falje në një mënyrë shumë të bukur në fakt. Më pas ishte edhe një kërcim dhe aty ku më në fund menduam që ka paqe mes të dyve, ndodhi dhe ndryshoi situata tërsisht në fundin e programit kur vajzat duhet bënin zgjedhjet për takime për javën e ardhshme me djemtë të tjerë. Vjen refuzimi i Edit kur e zgjedh Ada. Kjo sigurisht që kishte një arsye, sepse Edi pa që në letrën e Adës ishte shkruar më parë emri i bashkimit, ishte zgaravitur emri i bashkimit dhe më pas ishte shkruar Edi. Kjo sa duket e tensionoi Edin, e mërziti dhe bëri që të refuzonte në mënyrë kategorike këtë takim me Adën, madje kjo ka qenë edhe arsyeja pse Edi nuk ka qenë gjatë javës së shkuar në program, refuzonte të ishte edhe në program prej kësaj. Ka shumë ishte mërzitur. Ka qarë sot... për Adën një javë, Edi? Shiko, sot është e rëndësishme njërë që Ada e ka kërkuar këtë përballje me Edin, për të sqaruar të gjithë lëmshin të themi që bëri ajo vetë. Do të shohim një insert me përmbledhjen e të gjitha këtyre situatave që sapo tregova dhe më pas do të kthehemi me përballjen këtu në studio. Ishte shumë e bukur, më pëlqeu. Më do bëj prisja pak më përpara, po vënoj pak, po vënoj pak. Seriozisht e kam shumë i komra pishmonit që e këmë thonë. Ju më një shumë keq. Ada pas ka bërë një romuj tu dhe Edi. Kërkon Edi në takim. Edi e refuzon. Se e ka ndru me emën. Edhe pëse e këmë kërku falje. Si? Si? Ka nga ndru emrin, pra, se ka shkruj dy emra. Ky është gjedhja dytë, është bashkimi pari. Ska si gjë. Se me mërzit të fare. Se me mërzit të fare. Po e doja për të t'i dhënë mundësin me folja akoma më shumë mua, po në qëfë... Se më në zjedhja dy zanë. Se më në zjedhja dy zanë. Nuk është dhënë zjedhja parë. Po kesh këtime. Se nuk eshen këtu ti. Po, jo. Okej, okej. Oda. E tonë këto debate që i kina bunë ti. A jënë kontë një përshme? Fare, unë duhet të pysë e ty, në fakt. Unë të këmë thonë... Nise, a të shpëgjë ditë s'ka dhe pasaj të plasim. Nise. Se di që të ngelli hatër nga ajo pjesa që kisha zjedhur një bashkimin pasaj ty dhe më refuzove, apo ja? Ja. Edhe i ke fare në programi. Po, Doja thjesht kërkoja falje për atë pjesën. Edhe kështë që pëtë sjeroja.
ishte thjesht vetëm se nuk doja, se je pak shuti, të merë këshu për skoti direkt, të pëlqen pak vetja. Edhe thashtë të liaj njëri edin pezl, të shikoja edin se që do bote direkt, i dole në identiteti. A po vetin dash, a po që puna jam. Mira, do ndryshosh apo? Do ndryshosh apo këshu? Mu më koordinoti, pëse e ki do është dikën tjetër njën takim, e masë anë ma kishurajmë një tamë, se unë e zgjedhë dhe ty nuk jam. Ti do t'jesh dhe t'mon i parë, e? Unë e zgjedhë dhe porë ose s'ka. Ashto, princi. Je bërë dhe shumë i bukë, është të në gjanë vërtet si princi. Tash e kam pëlqen, edhe me veshë e të më pëlqy, pak ma shumë. Edhe ti ke emocione i vje? Po, normal që kam. Se ti del me gjitha gocat, tu kam emocione, njërës i tu... Po, tash... Tash, se gjdo gocë i kam emocione tjera, tash... Unë që jam, unë vetëm unë s'kam qënë asë i gjo për të. Më pëlqen, më pëlqen. Nuk kam parë asë një gjë, Edi, ma të rego. Po, që përki qef me po? Jo, ato i që the ti, unë shkam... Dhe që falë ti, unë e bëj për ti. Unë shkam... Jo, duhet a bësh vete, jo, me thonë unë. Ti thjesht, je princeshe dhe dokër si princeshe, e ki stilin e princeshes. Qështë të që, nuk përdi që me thonë në tjene. Qa komplimenti. Tani... Tani jam emociona. Komend palidhe, a? Jo, jo, së shpallidhe. Po pse e hedhë poshtë, të the ashtë bukur ata, tani të të komend palidhe. Jo, unë komendu se mos pëthu ti, mos o komend palidhe. Po pse duhet të the mund komend palidhe? Ja ki zanot mi sa në palidhe me full, abden, qka s'duhet? Se, edhe pra ndaj po të... Prap do zihemi nëse nge... Jo, jo, unë e zina se du. Të lutë, më të du. Vërtet? Po shqyqyrë, unë e deklemë në prodhe. Ua? Qëfar ishte ka? Ajkore, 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 mos e me, e... Qa ti besoj unë të ati? Jo, qa të shumë e du, qa të shumë kompilësim për do, se sa që veq edhe pak, o, edhe veq edhe pak edhe deklemë në për do. Ani kjo ishte e vërtet? Ja, nuk është... E di, me ndim mësim. Qa do me thonë? Seriozisht e kam? Qa do të thuash? Unë do të thuash se... Unë do të me thonë se kompilësim. Dajte je. E më pëlqen shumë. Kështu që veç edhe pak i ki, edhe dalim unë e të bashkë me shtuit. Faleminderit. Edhe në ëndra më shedi mu. Ko ti të flakë gjumë shë. Edhe që është kam tramin gjesë e qërë ku e jeti. Nuk i din ku është, nuk më shë. Po ti nuk më shikon mu në ëndra. Po ka njerë atë që, ka njerë nuk që. Ashtu, ha? Ja, do zihemi prapë. Ha? Do zihemi prapë. Unë nuk zina mu vëdy, si ja vlenë. Pse nuk ja vlenë? Po nuk ja vlenë mu zima. Unë përderi sa të këmë kërku falje. Vetëm përkat? Edhe të këmë thonë që e këmë bu gabimin shumë, o konë dërë gabimin ma të më thaj që e këmë bu. Se unë ashtu unë s'ko mujtë dhe s'o fëndoj një femën, kërë. Bane vete për me dashtë të në pak ma shumë. A? Jo që si ka bënë, po bënë e pak ma shumë. O, zotë. Jo, jo, ne të dujemi si Tomi e Gjeri bashkë. Po, da si Tomi e Gjeri. Ti si peshki ka duke, si? Abden, ato dhe që ti i kopin peshkit, unë ima i që t'kop, ty e ti i peshki. Dhe shto, a? Po, valla. Nuk do ndryshosh kur, a zotë. Unë jemi drejt, për që ta më dojnë. Po, ishte përdojnë i kështë. Edhe për që ta më dojnë ti mu, që jemi drejt për drejt. Apo jo. Ja. Tani po më pish qefi. Dhe ishte po ishte e knaqë që e erda. Edhe unë jëmë koni, edhe po t'ka zetë rejtë edhe vesh për ty e mordë. Vesh me pasë edhe një takim e ty, sërë, e, më s'keshni. Serios e kam? Po ti i thejtë gjitha gocave që parë që kam ardhur vetëm për ty. Edhe t'kom bu në kod vlogi të ambe se nuk boj bej pali dhe, të jetën se e kom një vlog, ka li një vlog, dhe unë e du, si si, unë e gjithë shka bëj për ta. Dhe edhe t'kom bu bej se kom pëlqim të vërtet për ty. Edhe shko, arsye pëse jo morë dhe në këtu punë, o, jeti e thjeshtë. E... Ok, në knasë. Po, ka shqyë, më përëte, më si ndro më fjallët. Më vjonë pa fjallë që të shërët. Pa. Ha? Qa do më shumë, Ada, qa do më shumë? Si jo, si gjë, i morë atë gjitha. Duke qenë se je pak shuti, njerë po, njerë jo, njerë ndoshta, e pare njerë dua të ma thua është ta mama, duhet të kemë besimun të ty tani në vazhdim. Besim? Mhm.
ty nuk qëti me pas besin mu, po në po të thëmë thjerë se e kom dru mendën komplet, jo që shumë kona tërë përpëqe kena pas debate, onë jam dru, jam bo tjetër edhe. Po mira, do ma japësh me kalimin e kohës e të sigurin që unë të besoj atë që thua ti? Po. Po? Okej, do të shofim. Ate se kredite me vlonë që tu të kisha këshirë. E di se të shkëllqinë si të, gjithë mund që më shikon mua. Do kisha shumë dëshirë që të shikoja dhe pak në monitori. Ti? Zgjedhja e Adës? Edi, do të një fjabak më shumë ty, se më duke shumë misterios. Po nashta? Menzi që e kam pritur këta keme dorë me ty. Me mova që ka vjen e farë avionja në e farë. Në e farë, ku me di qka. Athe për cilëm në ty emocionin? Nuk sa them tani, se përse më stritet me një. Jo. Oda, e di që t'kam mërzitur nga pak edhe kam të pruar me fjallë që t'kam thonë. Ky mesazh vjen për ty si një kërkes falje. Ishe shumë e bukur, më pëlqeu. Vënoj pak. Jumni shumë keq, jumni shumë keq. I don't want you now. Pasha, pasha, Allah, shumë përshimë. Virim i dashur, princi i mamit, ashtu si shtetras gjithmonë. Jam krenare për ty edhe në gabime që i ben, sepse ti i ndjeshëm dhe i dashëm, por di dhe të kërkosh falje kur gabon. Mami e di që si kur të njohën bërcin të ndë thellë, shdo vajzë do të adhoronte. Këtë surpriz të Adës e pranova me knashësi, sepse po e përcil shdo puntat dhe po e shro emocionin që shfaqeni kur busqeshni me njeri tjetrin. Vazhdo si që ka bo, dashuro dhe shijoje këtë eksperiencë. Ne të përkrajmë gjithmonë me dashuri princi ynë. Mami, babi dhe vllavi yt e diari të duam shumë. Të vëllëtejo. Kallon po fjollë. A du të përtesh? Edi, u habita nga kjo surprizë? Po, nuk e kisha prit kur. Ada ka këmbullur që donë të pa tjetër të tapon të këtë surprizë të. Dhe ka kontaktuar edhe me maman në tënde për të të bërë të dyja bashkë pas tek të surprizë të. Po t'i qami thonë, pa fjallë më kalonë. Jeshtë i falendore nga zarë ma shumë. E para për Adën edhe për mamin tëmë. Qëfar nga të regon kjo, Edi? Do të thotë që edhe mami jodë ju ka shef shumë të dyve? Po ta në jenë të në vetë që o kam dohë të ashtë nërmës juve, e pse i tha shtu, e pse të ka thonë shtu, që o ka bua të ashtë a dëne, se dëne, që o ka bua të, të thamë lemra, zë që më ka t'isha me bua. A jeti nuk jem konë, kështu që këm konë të familja, mi kanë sharu të sanë, mi kanë të regu, kështu që i kom rapi shmonit shumë, e këtë poshimi më ka shku këtë. Veç vlavin që a kom pas aty, më ka shtime po shesh, po kështu kë më nëjë shapu në Adës. Ka shumë që i mërzitur, e?
Ajo që mua më pëlqen shumë në fakt te ju të dy është se okay, keni patur këto debatet e forta e gjithçka tjetër, po faljet që kërkoni dhe mënyra si doni të shëshoni të gjitha është në fakt shumë e bukur, me surpriza shumë të bukura, si falja që kërkove ti Edi, po prapë edhe kjo surprizë bër për ty nga Ada. Kështu që Ada donte që edhe këtë surprizë të saj ta mbyllim me një kërcim, ashtu siç ndodhi pas surprizës tënde. Po, patjetër. Me qef. Okay. Sa moment të bukur, sa emocione po përjetojmë në këtë pjesë me Edin edhe Adën. Na duhet kanë përshtypje një frymëmarrje të gjithëve tani. Shkëputemi për pak fare sekonda dhe kthehemi prapë. Joni Tours është bashkëqocari juaj në destinacionet kryesore të Europës. Nisje çdo ditë për në Austri, Gjermani dhe Belgjik. Kthime drejt Shqipërisë nga po të njëjtat vende. Shijoni një përvojë udhëtimi që vetëm Joni Tours ju mundson. Ju nevojitet vetëm pasaporta, pa pasur nevojë për garanci dhe as rezervim hoteli. Me ata, eksperjenca juaj e udhëtimit në Europë do të jetë gjithmonë praktike dhe evolitshme. Zyrat e tyre të përfaqësisë në Belgjik dhe Gjermani ofrojnë shërbime të tjera ndihmuese dhe më ekskluzive. Ata mund të marrin dërgesat tuaja për në Shqipëri nga shtëpitë tuaja. Mund t'ju asistojnë gjithashtu në gjetjen e biletave të avionit dhe fix busit. Mund t'ju ndihmojnë me transfertat tuaja të parave nëpërmjet MoneyGram, Ria apo Western Union. Gjithashtu mund të bëni aplikime për pasaportën tuaj të skaduar, si edhe mund t'ju shoqërojnë personalisht deri në ambasadë. Me Joni Tours nuk ka kufizime, ju mirëpresim në një përvojë udhëtimi pa mundime. Sa momente të bukura përjetuam në këtë pjesë, ndërkohë që Ada the ke edhe diçka tjetër? Po. A mund t'ja bëra? Po. Inshallah nuk është ndaj cuzull. Po nejse, në fakt, u kun mirë dhe surpriza parë, sepse ku mujtë me shfrizu për lovin tamë, po ku në pinë. E para njerë, qërë të e madhe. Dhe si ta hapi njerë kërë. Hapë atë e dita shojmë, shpet e shpet. Nuk pas kam punë surpriza të përrede, në? Shalla së nëjë sa në palidhe dhe. Nuk është palidhe, të të bëjë gjëra palidhe ndër? A me farë? Lidhave. Farë ka të shkruar atë vedi? Këfimi është me i fëqeshëm se sa pritja. Unë e ty dorën po të apudhe, ma mirë. është shumë e vërtet. Shumë e vërtet, se du të më konë shumë i fort për më këthy. A, kisha dhe këtë kurorën e princit, por që ka një ndryshim, sepse ti zdo të marrë është gjitha, du më vazhjetë një gjismë, dhe kur të me vitosh zëmërën mua, du më vazhjetë një gjismë tjetër, dhe vendosë është të koka.
Bora, janë shumë lezetshëm. Shumë vërtet. Janë e kam qiuar pafund gjithë këtë moment romanticizmi. Nuk mendoja që ishte kaq shumë romantik. Mendoja që ja i Edi. O, nuk një thja alo mu që shumë. Ja, nuk një thja alo mu që shumë. E, po sim se të grimi, sim se të grimi, të rëgoja adët vërtetën. Ha? Ha, që më thej një shpreje. Qka të këmë thonë? Rob të shpise du. Rob të shpise du adën të. Do t'i diskutoj, më pëlqen Edi shumë dhe më pëlqen që gjatë gjithë kohë se vija re, që sani Ada është për të parë, para, mbrapa, nga lartë, poshë, është alamet gota, alamet femre. Po Edi është në sy, moj Bora, i shkëlqejnë sy dhe gjatë gjithë kohë, gjatë gjithë bisedimit, ata shije në sy me njëri tjetrin dhe këtë gjohën e vlerësova shumë të këty. O Bora, këta me të vërtet pëlqehen, përshkak që edhe për para se me ndodhë kjo skenë, gjithmonë shikoja Adën kur nuk kishte për ta zgjedhur Edin, zgjedh këtë. Zgjedh atë kur i vjen momenti i Edit. U shkrije. Edin zgjedh. Ndryshon mimika, edhe ndryshon energjia, çish e thot. Por në anën tjetër edhe Edi flet, jo nuk e dua ashtu, nuk e duk kështu, edhe në fund i thot Ada, "Ça thua Edi?" "Ha, Ada, si thua ti?" Ndryshon edhe kë. Kështu që këtu vret që me të vërtet kani pëlqem, edhe nuk e kuptoj pse s'deklarohen. Po një kritik Edit kur tha Oda, qka do bësh tash që u riktheve, prita, mos peput, rasesh për nuk ndodhej. E, kisha dosht me pona është ta një intimitet edhe në këtë sezon, se sezonin e kaluar kanë qenë shumë më të ofër. Atë shpresojmë edhe ne shumë, po Ada nuk më the njërë, me këtë do dalësh në takim, javën ardhshme, se s'më ke kësyrë përgjigje. Tani kuptohet, do më pranosh tani. Edi... Po di, nashta. Është nga situatat më të bukura që kemi kaluar këtu, më romantike dhe emocionuese, dhe është pikërisht kështu sepse është shumë e ndjerë. Ju keni pasur një situatë me njëri tjetrin që në fillim që u shndrua në një konflikt, po ku Ada në një farë mënyre diti ta menaxhonte situatën shumë mirë. Dhe nuk është vetëm fakti, Ada, që unë kam insistuar të Kedi, që ndoshta një moment më bëre të kuptë të thosha, po pritë se mos po bëj gabim, do më thëmës që po ja kujtoj Edin e po ja përsëris. Po ka qënë jo vetëm takimi juaj i parë, që pash aty element sinceriteti, element të vërtet që ndiheshit aqë mirë, që ishte aqë bukur sa rallë njeri ju mund të shikoj. Dhe kur i shikon e shikon me qefë, sa mirë për këta njerës, dhe më thënë gëzon. Dhe më kam vlerësuar reagimet që ti ke pasur ndaj veprimeve të Edit në atë moment që krijuat konflikt, edhe pse nuk e kuptua arsyen e vërtet të ati konflikti që u krijua përveç bloqeve në Instagram dhe këtyre qilimilloqeve, do më thëmë, por kam vlerësuar se si ti e ke menaxhuar atë situatë, do më thëmë, ke pasur një pjekuri, po ke pasur dhe një ndjenjë femërore të vajzës që ndihet e akuzuar nga personi që do, që e i dhëmë dhe nuk e revolton, por e revolton, por nuk e merë do t'i natë. Më dhe është një situate atil shpirtërore që ti ke përjetuar dhe mua më ka bërë përshtypje dhe thash pritë se këtu ka diçka, dhe më thënë, edhe te kada. Por të takon ty, si pak edhe si më e madhe, për menaxhimin e këti sinceriteti dhe qiltërsie që Edi ka, po që natyrisht e dim që është dhe shpuz njëkohësisht, është dhe impulsiv dhe këtë ndoshta me moshën do të regulloj, nuk regullohet me njerë, por jeti që e ke në dorë situatën dhe të ardhmen e një mardhënje midis jush. Pavarësisht se faji mund të jeti këti, për qarë mund të ndodhë. Okej, mirë, ishim në një pjesë shumë të bukur, të gjithu emocionuam shumë, jo vetëm dy protagonistët që përjë ndodhë të gjithë kjo gjë e bukur, po edhe në të tjere, në fakt, u emocionuam me çfarë përjetuam të gjithë bashkë këtu në studio. Ndërkohë që do të shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe do të kthehemi pas pak me të tjera ngjarje. Përputhen Prime dhe këtë herë do të fokusohemi pak tek vajzat. Do të shpesh në fakt që kur një vajzë re bashkohet programit të mos pritet dhe kaq mirë nga vajzat e tjera. Ndoshta shkak bëhet konkurenca. Por në rastin e Antonias edhe Elvisës, tensionet kanë nisur që në fillim edhe janë bërë tani në mënyrë sistematike në përputhen ditore. Po të bëjmë një analizë të ftohtë gjithë situatës, duket se arsyeja mund të jetë Bruno.
Alvisa ka shfaqur pëlqim për Brunon. Antonia gjithashtu ka shfaqur pëlqim për Brunon. Nga ana tjetër Bruno ka treguar që e pëlqen Alvisën dhe ka patur edhe një takim me Antonian. Ne duam që në këtë pjesë të kemi një përballje të vajzave për të shpjeguar ato vetë cilat janë arsyet e këtyre tensioneve mes tyre që janë bërë shumë të përsëritura këtu në Përputhen, por përpara se të japim materialin për mbledhës të këtyre përplasjeve tuaja, do t'ju lutesha të ruani etikën televizive në këtë përballje. Është okay? Mirë, ndjekim në sertën dhe më pas jemi këtu me përballjen e vajzave. Nuk shikoj ndonjë konkurrencë, nuk është se e ndjej nga vajzat. E ndjej më shumë me veten time. Jeni dakord? E pas ke problemi me veten atëherë? Alvisa, sugjeroj që të mos përdore gurat e fundit të paktën tani se është ende fillimi, kështu që. Kush janë gurat e mi të fundit? Kush janë gurat e mi të fundit? Me kalimin e kohës do mund të shprehim, kështu që. Po pret atë. Fletë në fakt kur nuk duhet folur. E kanë ndjekur përputhjen kjo apo jo? Po e kam ndjekur, vetëm ty s'kam parë. Goca që kur është prezantuar në Pride. Goca e kam në Antonia, edhe ke thënë herë të tjera, kështu që kujdes me gocën, dakor? Unë ty s'ta di fare atë. Kur ke ardhur në Prime, tre herë më ke përmendur mua. Është përmendur shumë emri jot, prandaj thash të dallova direkt që në aparencë që ishe ti. Tre herë ke fol për mua në Prime, atëherë më ke parë me super vëmendje, ke ardhur me pëlqimin e tij. Nuk e ke ide. Diskutuar shumë kjo pjesa që unë jem me Bruno, unë kam ke fakte ti vajzë dashur. Ke fakte ti vajzë dashur. Unë ta kam thënë vetë. Ajo vajzë më ka kontaktuar se të donte të hyrën në emision. A do ti që ne kemi ikur nga Prime, Bruno ka ikur bashkë me Gocën dhe bashkë me Jasminën. Po kush je ti ti kërkosh llogaritë Gocën? Po kush je ti? Po kush je ti kërkosh llogari një personi që ka ardhur për të njohur gjitha gocat këtu. Kush je ti për të kërkuar llogari? Po pse nxehen? Ku po nxehen? Po shikoni që jam me kush. Ato mimikat e fytyrës ti mua pas kujt mos ta bëj këtu, dakor? Pas kujt mos ta bëj këtu, dakor? Mimikat e fytyrës. Mimikat e fytyrës në mua jot. Ti jesh më nervozon, nuk e kuptoj çfarë ku qendron e keqja këtu. Kuptoj që goca ka ardhur me plan këtu. Tre herë do më ka përbënd mua në Prime, ka ardhur me emrin tim, ka ardhur me dy pëlqimet e mia. Ka ardhur me dy pëlqimet e mia. Dhe veprimin e parë e ka të paramenduar dhe ka bërë pikërisht me mua. Pikërisht me mua. Mund të marrë të folur se pastaj do bësh mimika dhe do të detyrosh të mua të bëj pra mimika dhe ti të çosh këmbë pastaj. Po bëje. Po bëje. Vazhdoj unë e para? Pa tjetër. Si fillim duha ta nis me një kërkes falje për gjitha të pamjet shëmtuara aty. Si të shpo e shikoje, ndoshta unë e kisha shikimin komplet poshtë, nuk doja të shikoja fare vetën aty. Nuk është ajo Antonia që është e vërtet. Antonia është shumë e qetë, di të ruaj qetësin, ka kulturën, edukatën. Shqyrë Zotit më kam suar familja të më japë frymën e gjithë kulturës. Kështu që dua të kërkoj falje ty Alvisa për kundër veprimin, më saktë, nuk dua ta quaj veprim sepse veprimi erdhi nga ty. Ishte kundër veprim, i gjithë gjesti im, si pasojë e veprimit tënd. Sigurisht që do reagoja, ndoshta jo ashtu, po do reagoja në një farë mënyre, sepse jam akuzuar që në moment që kam ardhur, siç e tha dhe Bora në fillim, është mos e kuptueshme prurjet e reja gjithmonë sjellin konflikte, debate, duket sikur unë ty po të marr pëlqimet e tua. Djemt janë këtu gjithë dhe kanë bërë të paktën nga një takime me vajzat, pothuajse shumica e djemve, dhe është mos e normale që unë do dal me dikë që ti ke dalur ose qof dhe vajzat e tjera. Ndoshta nëse ky është problemi jot, nëse ky është shqetësimi jot që unë dal me djem që ti ke dalur, është problemi jot, nuk është problemi im. Unë kam ardhur për panelin e djemve, për t'i njohur, për të folur, për të biseduar, për të vazhduar dhe më gjatë. E para e vlerësoj për falje, në të njëjtën monedh do ta kthej dhe unë të kërkoj falje, sepse sinqerisht kur e kam parë transmetimin,
thjesht nga që ti ishe shumë revoltuar dhe unë po të thosha tre herë të njëjtën përgjigje dhe nuk po më dëgjoje, prandaj ishte edhe ai imitimi i momentit edhe seriozisht më ka ardhur për qeshur kur e kam parë veten time se ka dalë shumë spontanisht. Dhe unë dua të kërkoj ndjes pikërisht sepse kam bërë padashje, them drejtë, thjesht kam parë shumë të revoltuar, të kisha shumë afër dhe po lëvizje shumë shpejt, saqë edhe unë transmetova njëtin në veprim. Për sa i përket, më fal, vetëm dua të ndërpres për diçka, Bora, në fakt unë dua të them diçka. Unë kam që në momentin e veprimit që kam bërë, kam disa ditë që nuk flas me familjen për këtë gjë. Sepse nuk jam mësuar kur ta shikojnë Antonin në atë lloj gjendje. Ndoshta është komplet emocioni, është trusnia, është e gjithë kjo skenë që sjell dhe të bën të arrish deri në atë lloj gjëje, nuk pa dashur fare të justifikohem. Kur nuk e kisha parë veten time të revoltuar aq shumë. Edhe po shfrytëzoj mundësinë që ti kërkoj falje nëpërmjet kësaj puntatës. Mamit, më saktë sepse kam disa ditë pa folur. Më vjen shumë keq, shumë emocionuar. Ne nuk e dinim se situatë që po ndodhte me ty realisht. Dora, Arjan po të shoh të prekur. Mund të flas pak Arjan? Po është situatë e për të ardhur keq, domethënë kur shikon një vajzë në duke u përlotur, nuk e Gjithë se edhe unë kam jashtë familjen edhe kam shumë vite pa i parë. Edhe të mos kontaktoj për disa ditë është për mua është shumë. Më e vështirë situata për ty. Bora, mua më vjen shumë keq për familjen Antonius, thjesht dua t'i them. Jo për ta justifikuar, po dua t'i them që ne këtu jemi në trusni shumë të madhe dhe ndonjëherë jo vetëm Antonia, po secili prej nesh ka dalë sa do pak nga vetja. Dikush ka ofenduar, dikush është çuar në këmbë, dikush ka thënë një fjalë më tepër, kështu që Antonia gjithë secili na ne ka dalë nga vetja dhe nuk dua të justifikoj, por të gjithë jemi gjendur në një situatë si ty. Kështu që më vjen keq dhe shpresoj që të kontaktoj sërish me familjen e saj. Thjesht doja të qartësohesha që Antonia nuk ka ardhur me asnjë qëllim të keq dhe negativ këtu në këtë emision. Siç po e përmend vazhdimisht, kam ardhur vetëm për të njohur, se jo për të mos dalë përputhur dhe për t'i treguar gjithë botës që njeriu që dashuron realisht. Unë jap shumë dashuri, Bora, edhe më pëlqejnë njerëzit që dashurojnë, pëlqejnë njerëzit që dashurohen, më pëlqejnë gjithë, jam shumë pozitive. Më fal, ndoshta e kam nga emocionet tani që po dridhe. Dhe shikoj veten në atë lloj mënyre, domethënë realisht të betohem, unë nuk e kam parë fare puntatën time në atë moment. Thjesht më kanë dalur shumë në rrjetet sociale, kam dalur unë, jam gjykuar pafund shumë, kam marrë mesazhe tepër negative. Edhe për këtë gjë e ndjeva shumë të nevojshme të kërkoja një ndjesë publike dhe sidomos Alvisës. Dhe më vjen shumë mirë për këtë. Më vjen shumë mirë vërtet. Këtu ndodhin situata të ndryshme, ju shpeshherë do keni edhe debate të forta me njëra tjetrën ose qoftë edhe me djent. Megjithatë, ne gjithmonë kemi vlerësuar jashtëzakonisht shumë kërkesën e faljes, sepse vërtet siç e tha edhe Alvisa, këtu ndodhin shumë situata që ndonjëherë dilni edhe nga vetja, edhe të proni me një fjalë më tepër, por për sa kohë qetësoheni edhe mundoheni të shëshoni të gjitha këto pa u larguar nga qëllimi kryesor i këtij programi, kjo është vërtet shumë e mirë. Bora, nëse më lejohet edhe të them, sepse thaj që mos ke problem që ka preferencat e mia, absolutisht jo. Unë besoj se kam qenë e para dhe vetmja që të kam uruar mirë se ardhjen dhe nuk kam asnjë lloj problemi me ty. Për këtë gjë ta siguroj, në asnjë moment nuk të kam fol, nuk të kam kundërshtuar. Vazhdo rrugtimin tënd, ta uroj me shpirt që të gjesh dikë këtu. Ideja qëndron sepse duke parë jo vetëm të puntat, po dhe puntatën pasardhëse, ti ke thënë për mua që më shqetëson zëri Alvisës, më shqetëson Alvisa, do me thënë problemet, nuk kam thënë unë asë i moment që më shqetëson Antonia për një gjë. Kurse ti ke thënë më shqetëson zëri Alvisës, nuk duat atë gjoj, nuk duat atë shikoj, nuk e njof, nuk e bëj. Kam që në një duat farë të them mënyre... që unë me ty nuk kam asë i loj gjëjes, sincerisht të them. Për mua është hera parë që dalë një skenë të tillë edhe nuk dua të tregoj kurse si sigurisht që çdo njeri ka anë negative, ka komplet një anë tjetër që shumë pak njerëz mund t'i njohin, edhe unë nuk dua të transmetoj këtë gjë. Unë kam marrë të fal dashuri, të marr dashuri edhe të njoh një ngadjemt këtu. Nuk kam asgjë personalisht me ty. Ne nuk njemi fare. As jashtë as brenda. Vazhdoj akoma ti shëndroj kësaj gjëje që nuk më pëlqen. Tonaliteti jot i zërit ndoshta, jo zëri, eksakt zëri. Tonaliteti jot sepse gjithmonë je në sulm.
Jo, e ke shumë gabim. Të paktën për mua, unë në këndvështrimin tim. Po ti më ke sunuar mua e para. Domethënë, nëse i marrim emisionet me radhë, ke fol ti për mua, jo unë për ty. Të gjithë duhet të kuptosh. Të gjithë duhet të kuptosh. Ishte një përgjigje edhe nga unë. Okej, okay, ndaj. Besoj u sqaruam më bora. Shpresoj mos kemi të tilla konflikte më edhe realisht fokusohemi këtu dhe djem fokusohen tek ne, kështu që atë shpresojmë edhe ne patjetër. Vajza, joftoj të ulen në vendet tuaja, ndërkohë që do të diskutojmë edhe me opinionistët lidhur me këtë, sepse ishte një moment ky për të cilin ne nuk kishim fare në ndjenjë për jetimin që kishte Antonia, po Elona si mendon? Për vajzat e reja që i bashkohet programin, a vështirësohet akoma? Unë besoj të gjithë trysnin edhe presionin që thojnë vajzat. Vajzat e reja, ato të ardhurat pak më vonë se të tjera, se më thënë drejtë nuk është një diferencë e madhe kohore për disa javësh, e kuptoj të gjithë presionin dhe trysnin që ka. Po ndoshta e ndisi pak gabim Antonia dhe ndoshta në përgjithësi vajzat e reja vinë pak me mendimin që të sulmosh, të ngresh zërin, të zihesh, të debatosh, kështu bie më shumë në sy dhe kështu merr më shumë vëmendje. Vjen mirë për faljen që kërkove dhe ndjesin shumë të brëndshme, u duk që ishte vërtet e ndjerë, dhe do doja që ky të ishte, ky të sot të konsideroje starti, fillimi i Antonias në këtë program. Le të bëjmë sikur të harrojmë ditët e shkuara, debatet e të shkuarës, dhe le të jetë ky një start i ri për ty. Unë mendoj që është normale se është dy persona të cilët e pëlqejnë të njëjtin moshkull. Edhe përpos asaj janë të ulën afër njëra tjetrës. Edhe ajo normal që nxit pak edhe një farë adrenaline jo çaq të mirë. Po, ishte një falje shumë e sinqert për Antonias, përveç asaj gjatë gjirimeve këtu sot, une krejt vajzat ishin shumë të lumtura, Antonia ka qenë shumë e mërzitën, prej fillimit deri në fund, edhe kom pa që ka qenë ma tërhekon, edhe thësha nashta kona i arsye pse. Edhe ja, tash që kuptova në vërtet arsyen, edhe arsyeja qenë ka shumë një arsye e madhe, po duheni me kuptu edhe familjarët e këtyre vajzave, edhe publiko, që nuk është e lehtë me qenë këto, e sidomos më përball për herë të parë se këta nuk janë njerëz televizionit që janë mësuar me komentet e njerëzve. Ku dalin në rrugë, në përjetë sociale, brenda një jave i ndryshon jeta. Brenda një jave i ndryshon, e sidomos hyrjet e reja e kanë më vështirë se vajzat aktualisht që janë këtu. Se ato duhen me fillu edhe me kuptu që është duhet më përmbajt edhe me menaxhu gjithë stresin që e kanë. Mm-hmm. Po, në anën tjetër, duhet pa tjetër supporti familjon këtë emision, edhe ata të cilë se kanë jo bëjthirje që mi supportu këto vajza se duhet pa gudze me qenë këtë studio, e sidomos unë për atë arsye dhe po e them kisha dosht me pa edhe një kosovare në përpunën. Asa do donim ne elita. Po, edhe më pëlqyn dy bisedat cilat i zhvillun se u doknë shumë sinqerta në anën tjetër e përgëzoj edhe Alvisin e cila nuk reagoj se me qenë dikush tjetër do shta kishtë reagu që shka thonë Mikelat kisha qenë unë edhe kisha reagu e kemi pa Mikelën gjithë mund të shpërty po ishte Alvisa edhe në gjarja u sheshu me aq shto që i përgëzoj edhe për sinceritetin që patëm në bisedat. Okay. Antonia, ta mbyllim këtë pjesë duke i thënë diçka familjarëve të tu? Përveç se t'ju kërkoj shumë falje që kanë parë, do me thënë, ekstremisht pjesë më negative time, nuk kam që ashtoj tjetër edhe shpresoj shumë që të komunikoj të pak të me mamin. Shpresoj shumë që kjo të ndonë sa më shpejt edhe ti të flasësh me mamin tënë, sepse fundja edhe gjithë të ngjarje që ka këtu në përputhen, do t'i ndash edhe me mamin tënë, të marrë të një mendim nga ajo, t'i të regosh edhe për djalin që ke qejtë. Një kësisht përshuajmë edhe Tolën, e cila është si gjithmonë kur bëtë fjallë për familjen, ajo gjithmonë është mërzitur, kështu që mendoj që me të vërtet duhet me pas një komunikim se po vret trysnia që e ka ajo. Sa vështirë është për të vajza për nuk kanë vërtetin e familjes në këtë eksperiencë? E mendoj që do shta ka ardhë momenti që edhe Tolja me pas një komunikim me ta edhe uroj që tjetë ashtu që me qenë edhe Tolja vetë vetja edhe ma e qetë në gjdo emision. E shpresojmë shumë edhe ne. Ne i duan vajza tona sa më të qeta me mbështetin e familjes të tyre për dënë maksimumin këtu në këtë program. Okej. Okay. Tola, ka ndë një ndryshim nga ti? Do ketë. Pse më thua do ketë? Ke marrë një shenjë, ke marrë një sinjal? Qëfar do të tuash me këtë? Në ndaj dhe lejme të mira? Jo, dhe tani gjë konkrete jo, po e di që do ndodhë. Po, na premton që do na thuash me një herë sa po të flasësh me vajnë tënë? Jo, premtoj.
Okej, mirë. Buran Fal, duhet të jap një përshafim të holës tjetër. Pa tjetër që po. E kuptoni shumë mirë në këtë pikë njëra tjetërën. Shtu që edhe të mbështesni një njëra tjetërën në këto momente, është vërtet shumë e nevojshme. Me gjitha të, më duhet të mbyll këtë pjesë të programit, sepse duhet të kaloj në një moment tjetër shumë delikat. Në fakt, formula e këti programi kërkojnë që vajzat tëftojnë në takime djemë që produksioni ka vënë përball. Por ndodhë që në një moment të caktuar, vajzave të ushqyet interesi apo mos kenë më fare pëlqim për një pjesë prej djemëve. Prandaj, është e nevojshme që her pasere të ketë hyrje të reja në program. Kjo ka ndodhur më parë, por edhe ky është një moment që vajzat kërkojnë hyrje të reja në program. Kjo do të thotë që edhe javën e ardhshme do të kemi shumë hyrje të reja, në fakt nga djemët që do t'i bashkohen përputhen. Por nga ana tjetër, do duhet të eliminohen disa prej jush. Ky eliminim do të bëhet nga vetë vajzat. Do t'jetë secila prej tyre që do të thotë tre emra për tre djemët që do të largoj. Sigurisht, tre emra do t'jenë ata djemët që vajzat mendojnë se nuk mund të ketë zhvillim historie e tyre, nuk mund të ketë më tepër se miqësi mes njëri tjetrit. Por tre djemët më të votuar do të largohen sonte nga programi. I gjithë ky proces do të ndodhë tani live, sepse duam të jemi tërsisht transparent në këtë pjesë për mos të hedhur hipoteza se ndoshta ka larguar produksionin në ndonjërin prej djemëve të tjerë. Kështu që nga të gjitha vajzat do të marrim tre emra për tre djemë që ato mendojnë se duhet të largohen nga programi dhe nuk shohim vazhdimsi mes vetes tyre edhe djemëve që kanë përballë. Ato do të dëgjojmë vetëm nga vajzat, se cilët janë emrat që ato vetë duan të largojnë nga programi. Ta nisim e tyrit, Vana? Po, Vora, e nisim. Unë kam tre emra, dy për cilëve kam qenë takim, kam zhvilluar takim dhe jo se Aleksin, që nuk e di pse s'ndodhi sot këtu, po është nga momenti që është komentuar takimi, jo, nuk kam gjuar asgjë fare nga Aleksi, nuk e di pse. Ndoshta ka arsye të veta, Artanin, që kam zhvilluar një takim edhe ka të reguar mungesë respekti shumë ndaj meje, mënyrën si është shprehur. Edhe nuk e di Dori, nuk ka dhënë asnjë kureshtje, përveç se para 2-3 ditësh më ka thënë të shprehem për ty apo domethënë përpara nuk ka dhënë asnjë lloj sinjali apo nuk ka zgjuar një kureshtje. Tola, për ironi të fatit ndoshta të njëjtat emra kam edhe unë si Ridvana. Po arsyet e tua? Po do t'i them. Ardanin për shkak se disa puntata më parë kam pasur një përballje deri diku le të themi. Aleksin për cilin kam shumë respekt, por kam një respekt shumë të madh si shok. Nuk e shoh më shumë. Ndërsa i tretë është Dori, sepse të them të drejtën, nëse Marko ose Denzel ose ku diun, po i marr si kam çuar përballë, mund të kenë bërë një afirmitet, një fjalë, një gjë më tepër për të mua afruar mua, Dori s'e ka bërë as pak. Kështu që mendoj se më pak nga këto është Dori. Ada. Atëherë edhe unë kam tre emra, një i pari ishte Bajo, që hiku, për arsyeën e vetme se më vuri një epitet shumë të shëmtuar, kur diskutuam bashkë. I dyti është Dori dhe i treti Niku, sepse nuk është se kam asnjë gjë me ju çuna, fare, vetëm se nuk i shikoj dot, nuk kemi të njëjtin tip ose diçka, po. Si me këta djem. Po, që mos të marrë personale. Nuk e di nëse quhet vota për Bajon në këtë moment? Oke. Okay. Mikela? Edhe unë i kam tre emra. I pari është Dori. Nëse Dori duhet ishte më aktivi që mori një shansë të dy dhe ta shfryzon dhe më së miri, ka i qënë komplet në hije dhe si thua erdhi që të zëj shok. I dyti është Aleksi. Me Aleksi mund të ishim dy miq shumë të mirë, por asgjë më tepër. Aleksi nuk është sot këtu. Dhe i treti është Niku. Dhe në me Niku mund të jemi dy miq shumë të mirë, por si partner për mua nuk kemi karakteret njëjta, edhe s'do e kisha një takim. Okej, okay, Alvisa. Unë do të them që çunat janë shumë të mirë, i vlerësoj shumë, por do them tre emra të cilat nuk kanë pas shumë afrimitet edhe nuk i shoh për një date. I pari është Dori, Aleksi, me Aleksin dy mirëmëngjes ndoshta dhe asnjë afrimitet tjetër. Edhe Artani është djalë shumë i mirë, por nuk e shoh për një ecuri më tej. Okej, okay, Antonia? Po, Bora, unë fakt do them tre emra dhe vetëm një arsye për të tre. Është Doriani,
Artani edhe Argjendi. Nuk i shikoj fare si partner edhe për t'i njohur, nuk më ngjallin asnjë lloj interesi. E kuptoj. Okej, këto ishin emrat e vajzave, ju lutem regjia më ndihmoni se cilët janë djemt më të votuar me emrat që than vajzat. Okej. Sipas emrave që dan vajzat, djemt me më shumë vota për t'u eliminuar dhe për t'u larguar nga programi janë Dori me 6 vota, pra nga të gjitha vajzat, Artani me 4 vota dhe Aleksi me 4 vota. Pra sipas zgjedhjeve të vajzave, ju jeni 3 djemt e eliminuar nga programi. Aleksi, në mungesë sepse sot nuk është sot në puntatën e Prime-it, megjithatë është edhe ai një ndër të eliminuarit e vajzave. Ju ftoj këtu pranë meje Artan dhe Dori. Përderisa ky emision në favor janë vajzat cilat zgjedhin, kanë atë ndjesin cilin mashkull e pëlqejnë, përderisa ato i kanë kriju kimin dhe atë çka vërtet ato pëlqejnë, s'ka asgjë të keqe. Unë uroj shumë suksese në pëlqimin dhe në zgjedhjen që kanë. Okay. Për mua ishte kënaqësi këtu dhe uroj suksese të gjitha. Faleminderit Artan. Falenderoj produksionin, ty Bora, Olson, që më dha edhe një këtë mundësi. Por... Se nuk e shfrytëzove si duhet. Por jam mësuar në jetën reale që t'jem mi sinqert, i drejt. Nuk e tregova sinqeritetin dhe drejtësinë tënde. Unë përprisa fatikisht në i zgjedhë na vajzat njohin. Do shta vajzat unë i du shumë, i respektoj, por jam mësuar që të preferoj më shumë djemë që i ven nga mrapa ose që shtire. I jepin vitin 2021 dhe shof akoma që ankohen pasaj kur ndodh një trafik, kur ndodh një gjë, sepse nuk din çfarë duan ose zgjedhin të gabuar. Po do të pëlqejnë më ato do ishin vende të tilla Dori, po ti thjesht asnjë një mirëmëngjes me zgjedhje ke thën, kështu që s'e ke treguar. Do të bëj një pyetje. Pastaj ato e kanë thënë një mirëmëngjes. Që të biesh më shumë në sy tek ne. Që ke. Po për çfarë jemi këtu? A jemi për të taku? Ça do të vi nga mbrapa bekstë? Lutem mikrofonin. Pse mos më vish? Çfarë ti që kanë? Më ke thënë. Më ke thënë dhe ti ke qenë para që kur ne qenë kafe, ka qenë dita para imja. Më ke thënë që Dori jep motorit, po e thash unë jap. Po tha e fitoi një takim dhe kam udhëtuar në restorant gjithë natën dhe kam kap prap xhirime të nesërme për të marrë motorin dhe kam dërguar dhe në foto. E ke bërë ti, po mua s'më ke treguar asgjë. Të ta dërgova në foto. Po në foto, po foto me motor kam me disa kam unë shumë. Jo, thjesht mora një gjë që unë bëj, po nuk mund të shtirë mëse të vinë nga mrapa. O, Dori, mund të të bëj një pyetje? Kur të ka ndodhur një rast, me që ti dhe jam i drejt, jam suar jashtë, kur ka ndodhur një rast që me një vajzë që thjesht mund të kesh të në mirë mëgjes, të të ftoj ajo ty për një date? Nëse nuk e pasur një hap më të tjetër. Ti duhet të zgjedhësh më, ç'a duhet bëj jashtë ti? Por e jashtë, e zëm ne të dy nuk kemi qenë në program. Nëse ti më thua një mëngjes, unë kur nuk do të ftoj ty për një takim. Do të shajë një pjesë fajtim, po unë mendoj ndryshe, nëse. Më vjen keq, gjithsesi diem që eksperjenca juaj mbyllet këtu. Dori, Artan, Alex gjithashtu megjithëse është prezant në studio, unë ju uroj shumë suksese në jetën tuaj. Faleminderit. Ndërkohë shkëputemi edhe ne për pak minuta publicitet. Jemi kthyer sërish në studio në pjesën e katërt edhe të fundit të këtij prime shumë të gjatë që kemi përjetuar emocione të shumta edhe të ndryshme këtu në studio. Megjithatë tani do të ndalemi në një moment tjetër. Ju e dini që sezonin e shkuar në ekranin e Top Channel pas diteve ju ka shoqëruar edhe një tjetër program për Puthem Plus 40, një tjetër fenomen televiziv. Ne në fakt ju premtojmë që do ta rikthejmë në të ardhmen edhe këtë format sepse ju vetë e kërkoni shumë. Megjithatë ka qenë një format edhe ai që na ka dhënë emocione të shumta me debate, por edhe me shumë ngjarje romantike që kanë ndodhur në atë program, sepse nga Përputhen Plus 40 dolën dy çifte. Ka qenë Gilberta dhe Iliri dhe gjithashtu Stella dhe Çimi, të cilët kanë qenë Stella dhe Çimi një ndër çiftet më të preferuara të publikut. Madje ne kishim shpresa që ky do ishte një çift vërtet afatgjat, edhe me faktin që Stella për shembull e prezantoi Çimin edhe me vajzën e saj që do të thoshte shumë, ishte një hap i rëndësishëm në konsolidimin e kësaj marrëdhënie. Megjithatë, një muaj pasi përfundoi programi, ngjarjet ndryshuan tërësisht.
ata u ndan, Stella filloi me akuza shumë të forta për çimin në rrjetet sociale, nga krau tjetër nuk kanë munguar gjatë gjithkohës replikat mes tyre, por gjithmonë në distancë. Ata nuk janë përballur me njëri tjetrin. Kështu që sonte, ashtu siç bëm me Andin edhe Jasminën që i ftuam këtu në studio për t'i dhënë edhe një mundësi, do të ndodh sot edhe me Stellën edhe çimin për t'i dhënë edhe këtyre të dyve një mundësi se ndoshta mund të rregullojmë diçka mes tyre. Ftoj fillimisht Stellën. Mirëmbrëma Stella, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Si pas kam emocione. Ke emocione? Kam emocione se kam përjetuar momente shumë të bukura dhe më kish marr malli dhe për Ariani dhe për ty Bora. Përshëndetje Stella, mirë se erdhe. Përshëndetje. Stella, vazhdon ende edhe pas përfundimit të përputhjes dhe pas përfundimit të marrëdhënies tënde të bëhet prapë shumë zhurmë për këtë marrëdhënie. Se di, unë jam munduar që ta qetësoj gjendje në kuptimin që mos t'i japaj shumë rëndësi, sepse u implikova, unë ndjeva mirë, por nuk mora atë që doja. Okej, okay, mirë. Dua të ftoj edhe çimin, ju nuk jeni parë. Jo, absolutisht, absolutisht. As jemi parë, as kemi komunikuar, as nuk ndiqemi në rrjetet sociale. Okej, okay, ftoj çimin atëherë. Mirëmbrëma. Jeni pak më përpara ju lutem të dy. Në Trimi si je? Mirë juve. Mirë jemi edhe në. Si vetë jeni. Çfarë ndodhi me ty, Trimi? Se trazove kaq shumë ujëra më njëherë pas përfundimit të programit. Se ishte edhe ka qenë vape madhe dhe ajo ndikoi mbase temperaturat larta dhe kështu që mbase ndikon edhe kene. Do ketë pas arsye tjera, ka pas arsye tjera. Arsye tjera, po, shumë arsye tjera, po, vetëm Stella i ka shprehur, unë si kam thonë, faktikisht se, mbase është më mirë mos mi thonë. Stella i ka shprehur shumë, Biles ka bërë shumë live dhe ka thonë më shumë se ç'duhet, faktikisht. Biles nga herë e shifsha vetëm pas jur thoje se më kishte çuke të humburit, i thoje, po këtu jam, unë si do që tjetë më kishe marrë në telefon, pas morë. Mos ka ishë me e prekur, që mi e shë për të gjitha, sepse mbas kësaj përballje duam edhe ne të kuptojmë se çfarë ka ndodhur me ju të dy. Mos i lëm gjëra gjatë gjithkohës, edhe me justifikime që nuk na thon asnjë gjë në fakt. Kështu që do të na duhet kjo përballje mes ju të dyve, por vetëm pas insertit me momentet tuaja më të bukura. Okej. Okay. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Stella. Prej tyre të ka bërë më tepër përshtypje. Mendoj të gjithë janë interesant. Bora, mund ta shtym takimin tim edhe të Gilbertës në javët e ardhshme? Sa të harxhoj kohën 4 minuta kohë, mase edhe më parë Stella dhe po të jam jashtë. Të pëlqeu se si prisja të takoja sinqerisht. Mua më ndryshoi komplet mendim. Po jemi këllë një ime, kështu si më mirë. Po të kërkohën e kërkohën, unë më jam. Ti është një përqafim më shumë. Nuk ndihem e gatshme që unë t'jap t'i kthej ato përqafime. Unë kam qenë gjithmonë e fokusuar të çimi. Ti e largohesh e rafrohesh. Kam përqim. Ti më ke thënë në privat që ke një përqim që arrit në ndjenja për Stella. Stella nuk po deklarohet, unë qa të bëj, do rritë presë të unë, do vazhdoj jetën time. Duhet të lodhesh pak. E vetëm gjë që mua nuk më ka pëlqyer të ty dhe ta kam thënë, është ajo pasiguria që ti më jetë. Vëndi bukur. Për qenë? Shumë. Pela, tjep një ndjesi tjetër. Kam një vlaqë që është shumë ashtu dhe më ta ma përshëndet së tijme. Me zi po presin së të takoj. Do doja të takoja. Wow! Ajo është një stem, është një diçka e veçantë. Unë të shofë shumë të zhveshëm në gjithë. Kam dëshirë që me atë që dola, duhet më ndihmoj. Ashtu, e? Po, pse jo? Qa duhet, po ti do ka shërbis, nuk do ka burë. Ti ke qëtë dashuria ime prima vista, të e nëse që i me shikim pak.
Vazhdo. Respekt. Përshëndetje. Përshëndetje. Uroj që të jesh mirë bashkë me familjen tënde. Faleminderit. Dhe pak a shumë gjithmonë ke thënë që Stella i ka folur shpesh në story, në Instagram, në lidhje me ne të dy, kështu që po ta lë ty stafetën. Po jo, mos ma lë mu stafetën, se ti ke thënë shumë akuza, po faktikisht me... Akuza është pak fjallë rëndë. Akuza, po më shumë, dhe me thënë, dirësa ke thënë, e ke thënë live. Zakonisht karakterizojmë që jam një person që nuk gjykoj, nuk bëj akuza për më tepër, dhe jam munduar që të të kuptoj, dhe gjithmonë pa cënuar atë personin tëndë. Okej, ti e ke cënu personin tim, se në çdo program që të kam ftuar, më ke thënë që... Ke thënë shumë gjëra, që të rrim të numërojmë do në orë program, po nuk po i numërojmë, dhe po fillojmë vetëm ke... si të cush ke këto të fundit. Ne undam, vetëm të thjeshtë, sepse unë isha në punë, me morën telefonë dhe më ke thënë që... Jo, nuk të kam marrë në telefon, si është të kam dërguar një mesaj shumë kuptim plat. Së më ke dërgu mesaj, mase se kam ledzuar. Por më morën telefonë edhe me thej që po e pati bezdis të marrë mon telefon. Po mirë i thërë si dush, edhe së me morën mon telefon. Jo, këtë së më ke thënë si dush, se ne nuk kemi patur mundësi, unë nuk të kam marrë në telefon. Gjithmonë kam qenë ajo që të kam kuptuar, kur ke patur punë, gjithmonë kam të thënë, ose kur ke takuar shokët e tu, s'ka problem, ne kemi kohën për para. Gjithmonë jam munduar që të jem në kraun tënë dhe të të kuptoj me punët e tua. Ashtua. Se dhe unë kam punët e mija. Kur të mërë në telefon, që ishe gjithmonë e zonë, jam ke babi, jam në ashensor, jam në dush. Ku ishe tjetër e se së kujtojt? E shumë gjëra tjera, dhe me thonë këto, si kam thonë e herë, po nuk ka një bërë. Unë vura re diçka të ty. Ti je pak tip gjelos. Dhe pak mos besus, dhe kjo vinë nga gjelozia jote, ndoshta është edhe mos besimi. Janë shumë gjëra për shumë. Dhe nuk përbalesh me situatën. Po si të përbalesh, po si të përbalesh. Nuk përbalesh. Unë të kam marrë me 10 herë në telefon, e ti ke qenë gjithmonë e zonë. Mas një ore më ke thonë që më ke të reguar se ku ishte, se qa bërë, këshu që ne telefoni gjithmonë e ke në ndorë, këshu që një herë okej, dy okej, tre, po mas ta i shko shumë, a kuptonë, edhe mas ta i bohesh edhe i bezdisur besoj, nuk është punë gjelozie, është punë thjesht një person kuptonë se sa vlerë ka përbal një tjetëri. Në qovë se ti e i sinqer tani, atëra unë nuk po flasë ma. Nuk e kuptoj këtë se këto janë rutina e ditës dhe do shta ti nga kjo që ngeftohur, do me sa. Keme nduar në mëndjen të ndër shumë gjëra, në ato momente që unë nuk jam përgjigju, por unë kam jetën time, kam gocën, kam detyrime shumë në shpi. Ti kesh gjithë mirat dhe këshu pas gjithë mund, po problemi është po flasë për atë që më përket mua. Bravo, do me thënë kjo ka rjetur si pasoj e si e ljesi me thua. Po normalisht, i njëri me sielin të regonë se sa... Nga pas siguria jote, se unë mendoj që... Nga pas siguria ime, kjo është sielja jote, do me thonë, i njëri të regonë, do me thonë, duke si pa vlerë, se nga herë nga merë në një telefon e shopin kështu i themas, si a vlenë përgjigjesh. Unë e di që kam qënë e sinqertë, kam qënë e regullë, sidomos kur ne të dy kryuam një njohje bashkë me njëri tjetrin, gjë që nuk dodhi kjo maj me një takim që kena pas me ish konkurent tjetër në tavolin, edhe ishim bashkë edhe i të lunë të syun, bënë të gjeste, edhe prita nga ti që pak të një reagim edhe të pyta Stella, si ka mundësi... Ma digjo pak se kjo shumë e rëndë asë njëri? Jo, si ka mundësi e thash që ti shef një person që të bëtë gjeste edhe nuk ma thua. Besoj se e manë mend se ku ka qenë. Se unë e di kur ulemi në lokal dhe kur jemi me shoqërin... Po, personin e kishe përbalë, edhe i përti ishe me mua, ishe shoqëruar me mua, dhe i person të bërë, këtu nuk ishe sinqeritet, ishe sinqeritet, thoi, zotëri, ato gjeste mund t'i bosh me t'i këtë tjetër, jo me mua. Jo, se mënyra ime komunikimit nuk është si jotja, nuk mund t'i jemu si ty. Do me thonë ti, do me thonë, ti e bështetat e personin që jemi përbalë. Jo, nuk do të thot. Je i pasigur dhe ty të bezis qëfar do loj sjellje dikuj tjetër. Dhe ti në mëndjen të ndi bën shumë intriga. Mendojnë në ato momente që unë nuk përgjigjem, nuk e di qëfar mendojnë në ato momente. Por unë jam njëri real, jam njëri i thjesht. Dhe ishë njërë se të shjamë, a kuptonë? Se di, nuk e di. Është kjo, këto pyetjet që ty t'je bezdi edhe miza. Pse ka loj miza para tavoline? Pse nuk jakseve edhe mizës? Unë nuk merem do të. Unë po flasë për gjeste, nuk po flasë për mizë.
miza. Gestet çdo njeri duhet të marrë përsipër. Gestet që bën, nuk i bëra unë geste. Ti je për krah, ti je ke përballë. Si e për krah? Jo, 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 kjo është shumë e gabuar. Është e gabuar. Jo, kjo është shumë e gabuar se ja lëm njerëzve të gjykojnë. Më dëgjoj pak, dhe kjo është karakteristike sidomos në Shqipëri me meshkujt shqiptar që kërkon llogari. Unë logaritë s'kam kërkuar të kur, jo, kërkove logaritë, si kërkove logaritë, pse nuk reagove ti si pas kësaj mënyre? Po duhet reagoj, nuk ka mënyrë të shkruaj, jo, zotri, një person... Ato gjeste bëjmë e dikët tjetër, jo, me mua. Se nuk i bëri me mua, se ishim në tavolinë me 20 veta. Ai person më thoje që të bezdis, të merte shumë mjerë në telefon, do t'i bëj blok. Nuk isha vetëm atë person. Një fesë i organizuam, një fesë i organizoj për puthen, kur të shofë ty në makinë me atë duke arë, që ishe taksi ishe ti? Se unë jam njeri i sjellshëm. A, je i sjellshëm? Po, jam njeri i sjellshëm. Si që ke të i sjellshëm, bjesh me personin që ke, jo me atë që... Më duke se nuk ka munguar sjellja. Jo, më jo, është të pru për tjere, se s'po qanë për vete, po shof edhe, po shof për kratë duke ardhë. E kupton vete, në të me e kupton. E kalumi mi qike, se më zë jam gjelos, më jo, pun fare, qove dhe në shtinë, se interpreton. Ti më duke shmu si bamirëse, a kupton? Po mirë, mund të jem dhe bamirëse, po deri tani, deri tani më ka e cu shumë mirë, dhe kam një respekt, dhe zoj një respekt, dhe nuk e toleroj, nuk e toleroj të një mashkull. Nuk e se bën keq, a kupton? Nuk e toleroj të një mashkull se ti ndihesh keq për mua dhe jo për personin që bën gjestet. Dhe kjo është tipike. Për personin e di, po duhet të themi personin që është tipike një mashkulli xheloz. Po çfarë xhelozi, më një xheloz do të kishe thënë diçka tjetër. Unë të thash, të lutem. Çfarë pret të thuash? Çfarë pret të thuash tjetër? Ç'të themi, unë s'i kam thënë, po ti ke 3 muaj që fletë. Jo, i ke thënë në fakt. Jo, i ke thënë në fakt. Nuk ja vlen asnjë. Kto gjëra i ke thënë dhe jam munduar të sqaroj gjithmonë me natyrën time. Jo, unë t'i kam thënë prezencë. Nuk t'i kam thënë. Po, ka ndodhur që ke ikë dhe nga tavolina i mërzitur se sjellja e filan konkurrenti nuk më pëlqeu. Gjë që s'është faji im, po është e personit që ty nuk të pëlqeu. Do të thot Çimi. Unë nuk e di se një person që ti ke për krah punon taksi. Nuk e di pse ke një pasiguri, ke një xhelozi dhe po xhelozi kjo xhelozia, no, mua kjo xhelozia më bezdisht. Po sigurisht. Po, edhe në ditëlindjen e Ilirit. Pse sjellja ishte mirë? Ke ditëlindjen e Ilirit? Në ditëlindjen e Ilirit. Se më mend, pse më çfarë bëra? Nuk e mban mend. Ka shumë O, unë, ma rikujton se mazë kam qenë jo, kjerë. Doja thjesht të vija në duke atë gjelozin të ndë, atë posesivitetin të ndaj femrës që... Posivitet. Po. Që ke në krah dhe do... Jemi që kam gjuqje e këto në mandës, po mësë matuim mëse nuk përket. Dhe do që të bëhet ajo që ke ti në mandje. Nuk ja bëm pyetje vetës, ndoshta jetë ti i tilë që vepron me femrat dhe ke frikë se mos ja bëjnë dhe femrës të ndë këtë gjë, meshkuj. Kurse unë këto gjëra nuk i njoh. Shef sa fantazon ti, ke shumë fantazi të shfrenuar. Unë nuk jo, nuk është fantazi e shfrenuar, është thjesht unë jetova momentin, të dhash besimin, të dhash besimin. Edhe ditëlindja e Ilirit që ishte një pirë aty dhe donte të kërcente me ty. Prapë i vure emër. A ishte një shoku i Ilirit. Nuk e kam ide, për mua ishte një person i pirë. Edhe i thash kam 6 muaj, thash që e kultivoj këtë, të lutem mos më bezdis, vetëm këtë mas më kërkon. Unë nuk jam mësuar me këto gjëra seriozisht. Unë nuk i toleroj sidomos këtë. Ore ti mos e toleroj, po është hera parë që një person më akuzon për xhelozi. Unë vetëm xhelozi nuk kam. Atëre nuk e kanë kuptuar. Nuk e kanë kuptuar, por ti je xheloz. Dhe ke atë. Po na bën mirë xhelozia, thoj, në. Nuk e di. Ndoshta në qoftë se ndihesh mirë, po unë një mashkull xheloz nuk do ta pranoj apo. Mirë, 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 po zgjasim me skena çfarë thon duhet. Edhe unë nuk kam çfarë të them. Ke çfarë thon, mirë. Të uroj jetë të lumtur, shpresoj të jenë të vërteta ato që ke nxjerr mbas lidhjes sonë. Çfarë kam nxjerr më? Që e puthur me Linditë, po, shpresojmë që të kesh gjetur dashurinë e vërtet dhe ti të jesh i qetë. Nuk janë puthi, ato janë thjesht, kishe një ditë lindjen, thjesht e përqafim, nuk është se janë... Lindita është shoqe, mund të jetë shoqe gjithë jetën pasi gjë më shumë. A, okej. Okay. Jo, mendova. Shepë, ti që ka gjeloze. Jo, unë si jam gjeloze se unë në ato momente nuk isha më me ty. Po mirë, dhe Lindita kishte të drejtën e kësaj bote të bënte çfarë të donte. Po mirë, më bëjo me mua. Kështu që vazhdo me këtë stilin Peter Pan. Ashtu edhe ti vazhdo me këtë stilin e Santa Marijës. Do me thënë, nuk ka asnjë lloj mundësie që këto që po diskutoni, të gjitha këto probleme të sheshohen, të tekalohen, nëse ka mbetur në një lloj ndjesie mes ju të dyve? Ndjesia për mua ka mbetur, edhe Stela ka qenë në zgjedhje e sinqertë, e pastër,
edhe sikur të rikthehem dhe qindra herë prapë në program, Stella do ishte prapë zgjedhja ime. Po disa gjërat vogla, do me thonë, keq kuptime, po s'ka pas asë një gjë tjetër, asë një lidhje, asë një... Po pikërisht, sepse po ju dëgjoja dhe ishe vërtet gjërat të vogla dhe keq kuptime këto që ju larguan nga njëri tjetër. Janë gjëra që thjesht nuk ka pas asë një gjë në mes ose të ndash për dikë, po të ngjosh Stelën me këtë gjelozi, kjo është i qike tepruar, nuk është gjelozi, kjo është thjesht masë respekt për personin që ke përballë. Stela. Unë e thash pak a shumë, jam prekur, nuk më ka pëlqyer sjellja e Qimit, sidomos mbas emisionit, se gjithmonë më thoshte kur ishim në emision, të lutem Stela, merre me sportivitet, unë atje në emision nuk jam i vërteti, por jam për ty. Dhe unë i besova 100% Qimit dhe ju dhash ati dhe thash që ne kur të dalim nga emisioni do ishim ndryshe. Por nuk ndodhi kështu. Po, këtë nuk ndodhi kështu. Që unë në muaj ngusht jam shumë i zënë. Po, dhe unë të thash që vazhdo punën? Po jo, ti vazhdo punën, ti je justifikim për ditë. Dhe që atë them unë të thash, do maroj muaj ngusht, ishe një rënkese pa parë në punë, edhe ne jemi punojmë, ato tre muaj punojmë dhe duhet... Po sigurisht, unë jam të gjitha muaj të vitit në punë. Si me ndonë ti, që unë kam punë një larkë, kur të mos kem punë, po mirë, më vendosë në frigorifer dhe më bajtë të freskët. Kur të mos kesh punë, është absurde, është qesharake. Unë them, një njëri që, një person që ka dëshirë dhe ka ndjenja, nuk ka justifikime. Okej, ti i merë çdo gjë si që i donë vetë, edhe gjdo logarit e bën mirë për vete, po ke një person tjetër për balë. Këto më transmetove? Unë shpresoj që sot, dhe me thonë të kuptosh edhe t'i japësh fund atyre live. I kam dhënë fund. Se si kam djekë, po thjesht... I kam dhënë fund. Nuk ka kuptima, kupton... Thjesht një live kam bërë që t'ka bërë për shtypje, thjesht vetëm një live. A më të dëgjoj nga ti, Stela, sepse që imi të pak të më bërë një deklarat shumë të fort, e shuajti histori shumë të bukur e të tuajën, edhe për aq kohë sa ishte, edhe nëse do rikthej në përputhen 20, po prap do ishte ti zgjedhja e ti, tregoj që një lloj ndjesie gjithsesi i ka mbetur nga ty. Unë për aq sa jetova e përjetova, thash që unë kam emocione shumë të bukura, më ka bërë me të vërtetë të ndihem shumë mirë, por në basë emisionit, Qimi nuk ishte për mua. Dhe mendoj që nuk është për mua. Sa mirë, shef, që kjo ka qenë telefonata, ato po këta dion ishe dhe vete pregatit, ose me thotë në telefon që po duar së të merë më në telefon, thjesht do të me gjithë një justifikim. Kështu që mos i thuj tjerve që jo, nuk doja të gjithë justifikim. Ke humbur ti Stela për mua, jo unë për ti. Arjan, marë ke për të thamë. E një gjithë historikun e tyre, si ka necur në përputhen plus 20, dollën njashtë, më pas gjithë replikat në përjetët sociale. Njofë dhe i kemi ndjekur me shumë knajsi, dhe më thënë dhe kemi qënë në një farë mënyrë fansa të kësaj lidhje që ishte me të vërtet shumë e bukur dhe e vërtet dhe pamjet në e konfirmuan edhe njerë se sa emocionale ka qënë. Shikoj që janë gjyra vogëlsira, i shikoj dy njerës të rritur e të pjekur që mere me vogëlsira. Dy njerës që duhet kishi ka përcyer shumë pengesa tjera që mund të lindin një mardhënje, se sa këto që janë okej, shkaqe për të diskutuar e për kur për të mbyllur një dashuri. Ndo shta është ka mbaruar dashuria nga anë Stelës. Si? Mase asë ka filluar. Ndo shta dëshira, se edhe unë vërre që janë shumë probleme të vogla dhe të zgjithshme këto që ka në fakt, po s'kam dëshirë për të zgjithur. Këto janë probleme mirë kuptimi dhe që marveshje sa tjetrit kuptoj si duhet të reagoj, se në njerë dhe njeri nuk di si të reagoj, ndaj partnerit. Unë mendoj që pas emisionit nuk kanë patur shumë mundësi të dinë me njëri tjetrin edhe të njën me njëri tjetrin edhe jashtë për te kamerave dhe për te i syve tanë. Qimi gjatë gjithë kohës me justifikimet që është i zënë me punë, Stelën e shoh realisht të lënduar në këtë histori, përsa kohë që e besoj që e ke marrë dhe seriosisht pas përfundimit të emisionit, e ka prezentuar me vajzën, me shoqërinë, me miqtë e saj, e mendoj të më të përfshirë Stelën në këtë histori dhe më vjen keq që justifikimi punë, që është realisht e pa drejtë, se shqyqyr që kemi punë gjatë gjithë ditës dhe kthehemi në darkë tek personi ju një zemrës dhe ai nuk është aty për të pritur. Stela po të tregon gjatë gjithë bisedës tënde që ka qenë e gatshme të të presë në darkë për të pirë një çaj dhe për të fjetur bashkë. Është thjesht çështje do apo nuk do të rish, e do apo nuk e do këtë
këtë grua që ke mirë, Elona, çështja e turizmit dhe e verës është një punë pak më ndryshe sa puna tjetër e zakonshme. Prapë në darkë thesh në shpi. Mund të qëllonte që personi partneri emigron jashtë për arsye ekonomike dhe tjetëri e prete. Kupton, ka diçka në këtë mes, nuk është një shkak. Duhet një mirëkuptim. Në Stella më afton që të shkonte edhe vet atje, ta ndihmonte. Prisja, ku diun, një partner e vjen të ndihmon, të jep një dorë, të thotë këtë pjesë ta bëj unë. Ne kemi takuar, po nuk kemi takuar për natë, po ne kemi takuar, mos e exagjerojmë tani sigurisht se kemi. Do të thotë ka patur një bashkëtesë që ndrimë gjatë një tjetrit. Nuk kishim akoma në një bashkëtesë, ne kishim llogarit për në shtator, që do kishim gjithë kohën e mundur që të diskutonim dhe të bënim çfarë donim. Çimi Stella, nuk arritëm. Çimi dhe Stella, po mendoj që do kishin probleme shumë të mëdha me njëri tjetrin, por këto janë vogëlsira shumë të mëdha dhe shikojeni, megjithatë nëse ndjenja ka mbaruar dhe te Çimi jam i bindur që ndoshta jo. Dua t'ju them që më mirë një dashuri e mbaruar se një dashuri kur e provuar. Ndaj jeni të fituar sido që të vej. Kjo pa që në të shëbjohet. Oke, ju ftoj Stella dhe Çimi të vini këtu pra në meje. Kjo ishte në fakt një tjetër tentativ që ne dëshironim të bënim duke shpresuar që ndoshta mund të kishte një mundësi për regullimin e gjithë këtyre ndodhive që ju kanë larguar nga njëri tjetëri. Po të pak të një fjallë të fundit, mund të amarim miqësi, mund të ketë mes ju të dyve? Po si, për mua ka gjithmonë. Unë asnjëherë nuk bëj armiq, i kam të gjithë miq, kështu që për mua nuk ka problem. Të gjithë? Do me thënë, do t'a pini një kafe bashkë? Po me edhe dalë, pëse jo? Oke, atërë. Dhe një miqësi, da. Mase ndryshon mendim, kështu që. Mase edhe unë rritem, s'kam kohë më, po prapë, si dhije. Kështu edhe që mi vetëm të një femër, se pak si shumë i luhatër më duket. Pak Lëndita, pak Stella, pak Mandeli. Po tani mos i ngatrojmë shoqërinë me. Po tash tregon atë e cila është shoqëria e cila. Se unë me Lëndita nuk kam pa duke prinë që nuk duhet. Po prapë në fund fare nuk është me të shoqëri, jo. Aha. Oke, në rregull. Unë falenderoj për mundësinë që na dha. Gjithsesi, sot edhe të themi që për diçka e thye makullin gjithsesi. Po, për zotin kishe marrë malli, kështu që edhe pse nuk folëm për Stella. Për Stella, no? Atër hajde, s'po ju vonoj, ikë në vazhdojnë të dy bashkë. Naftoni. Më pëlqeu që të faktën u mbyll kështu edhe kjo përballje mes tyre, ndërkohë që kemi patur sot një prime shumë të gjatë, me emocione shumë të bukura, por edhe me momente të tjera delikate që u desh patjetër të diskutonim edhe të analizonim këtu në studio. Jemi në fund edhe në prime të ditën e sotme. Dhe Stella, Çimi na duhet tani të shkallmoheshim emocionalisht nga ky emision, nga ky prime me vërtet të jashtëzakonshëm. Aha, qershi ambitor në fund fare. Okej, jemi në fund. Elita, ndërkohë unë falenderoj shumë që ishe sot pjesë e përputhen prime, po më tregu si u ndjeve. Ishte shumë kënaqësi. A është njësoj përjetimi këtu edhe nga ekrani që ti e ndjek gjithmonë? Emocione shumë dhaja, sidomos në epizodin që ishte sot, edhe me të vërtet ju them që nuk ka skenar, gjitha emocionet lot, gëzimet e gjitha ishin shumë reale këtu në studio. Faleminderit Elita që ishe me ne, faleminderit gjithashtu Elona Pavarësisht që ju të kemi si të shtëpisë këtu në përputhen prime. Mirë, ne do të shihemi sigurisht nga hëna e ditët në vazhdim me takimet e vajzave tona. Përputhen vazhdon, por mos harroni, premtuam që javën e ardhshme do të kemi edhe shumë hyrje të reja tek djemtë. Deri të hënën unë ju uroj fundjavë të këndshme. Mirupafshim.